Pun a fillon gjithmonë nga projekti që ju keni bërë. Normalisht ju keni filluar të ishni dhe në AutoCAD, ose bedhe direkt nga fletët që keni, ato kartonat e vizatimit. Për të filluar, po themi punimet në robot, normalisht ju duhen pak planet e struktura, ju duhen pak distanca taksiale. Me këto fillohet. Dhe punë e parë, vendosen akset. Njësoj si që vendosen akset në AutoCAD, njësoj vendosen dhe Revit, njësoj vendosen dhe robot. AutoCAD, robot do punemi. Revit pasen si mesin e dytë, për të marrë me armimet. Kështu që fillon puna nga akset. Shikohet vetëm dimensionet e akseve në planet e strukturave, duhen elementet, po themi, dimensionet e kolonave, dimensionet e trarve, soletat. Për pjesën e themeleve, normalisht kur ka tra themeli dhe plinta, nuk na duhen informacionet në program. Sepse qash nga niveli 0 e poshtë, programi e merë si skem statike, inkastrim, qernir. Kurse kush ka plak themeli, ata duhet ta modelojnë. Plaka vendoset njësoj si solet, vetëm jepet trashtia dhe do e shikojmë ne. Kështu që për të kaluar, unë kam një robot 21-shin, ne kam me licencë të plot, kam dhe një 2023 që kam me licencë akademike, kështu, licencë edukatori, do më. Ju nuk e di qa programi keni, një soja që nga 2018 e këtej, si Revit, si AutoCAD, si këto nuk ndryshojnë me, një pamje ka një aparencë, ka dhe komandat nuk lëvizin. Tani, kur hapet roboti, grupi në klas. Kur hapet roboti, këtu ka një grup, po themi, komandash, që tregon hapjen e faqes punës. Kjo e para, po të shikoni, është building design, projektimi ndërtesave. Kështu që praktikisht ne jemi këtu, tek building design. Mund të tregoj, këtu ka dhe e gjëra tjera, përshom shell design është kur projekton struktura hapsinore, të tipit diga, kapanone, struktura mbajtëse të ujrave, mure mbajtëse të skarpatave, kështu me radhë. Tu janë struktura frame 3D design, frame janë rama praktikisht, gjithsesi janë metalike këto. Këtu janë 2D design frame, ka dhe të tjera kjo. Normalisht ne do futemi te building design, mirë? Kjo është faqe punës. Normalisht roboti nuk është se ka në një pamje të abdetuar, të pamje ka pas, po themi, që nga 2000 e këtej. Tani, kur hapet faqa e punës, ju duhet bëni disa kontrole, do më thënë. Këtu ka, faqa e punës ka view dhe plan, ne kryesisht punojmë në plan dhe kontrolin e bëjmë në view 3D. Mirë? Duhet kaloni pak tek tools dhe preferences. Kjo është, do më thënë, hapi parë. Sepse neve duhet kalojmë dhe të nxjerrim pak standardin, standardi i gjuhës, po themi, si pas English mund ta bëni këto ose italisht, varet si e doni. Dhe regional settings do vini eurokodin, pra dhe gjuha fjalori që përdor programi duhet jetë sipas eurokodit. Pra që të njohë termat që ne, për shembull, po i tha murit shear walls, eurokodi i thot shear walls, nuk është se ja kemi ngjitur neve, kështu që ne marrim dhe përdorim fjalorin e eurokodit. Kjo është e para që duhet të zgjithni, eurokodi dhe gjuhën mund ta mbani si doni italisht ose anglisht, domethënë. Dhe print out language është gjuha e printimit të fletës, se kjo i kalon fletët në AutoCAD ose në Revit. Te general parameters nuk keni çfarë ndryshoni këtu në një gjë tjetër. Te kjo pjesa e parë vetëm këtë duhet bëni, tek languages do zgjidhni standardin e gjuhës teknike, eurokodin. Edhe accept domethënë tek kjo. Pastaj prap tek tools do veni në job preferences, pra preferencat e punës. E para ishe preferences, e dyta është job preferences. Këtu ka qik pun tani, e para fare do veni të units and formats, e do zgjithni metric. Këtu do, kjo ju thot, doni të ndroni gjithë njësit matëse, dhe epni jes, do zgjithni metric, do, jo imperial, imperial është Anglia, Amerika, ishë punojnë me fit, me inqet, kam të tjerë sistem, do, ne jemi me metric, këtë do zgjithni të parin, do jepni jes këtu. Do kaloni tek materialet, tek materialet gjithmonë kjo ka pa fund kode, fillon me kodin kineze, amerikan, e kështu me radhë, britanik, ne jemi tek eurokodi, punojmë me eurokod. Kështu që materialet e pare fare thelbësore do zgjithni eurokodin. Madje ka shumë student që kur bëjnë analizën i del një error aty, vetëm sepse nuk kanë zgjedhur eurokodin ose nuk kanë zgjedhur sistem metrik dhe japin për masat në metër, ajo e merr në inç vetë programi. Kështu që po nuk u bën këto hapa, shumë e vështirë pasaj dhe nuk e gjen dot më ku e ke gabimin rrugës. Dhe do duhet ta nisësh nga e para pas e modelin.
tek basic set, këtu do zgjidhni pak parametrat e materialeve. Për shembull, çeliku. Këtu është çeliku strukturor që përdoret, po themi, për profile, për kapanone, ose nëse ne marrim trar çeliku në strukturë, ose mbules me kapriat çeliku, normalisht ka lidhje me çelikun e armaturës, kështu që zgjidhet këtu. Stil, kjo është së 275, stil 275. 275-a tregon kapacitetin maksimal në tregje. Mirë, këto janë në megapascal që jepen. Këtë lini ju, qofse nuk ka programi këtë zgjithni. Dhe kryesisht 275-a përdoret për trarët, 355-a kryesisht përdoret për kolona ndërtesash. Ne jemi struktur beton arme. Kështu që së 275 në lini. Te konkret, klasa e betonit, ndoshta ju e keni bërë tek materialet, fillon nga 16-20, kjo e projektimit, kjo 12-15 janë betonet të varfra. Kështu që 25-30, 20-25 janë të mira, domethënë për vilat. Pastaj nëse ka objekte, normalisht kalohet dhe në, për shumë, downtowni është të kjo 50-60, atë 50-60, kullat e larta. Pra është klasë shumë e lartë betoni, që do të thotë klasë e lartë qimento, e përbalon shumë sforcime shtypse. Mirë, për vilën 25-30 mbajni, kaqë. Dhe normalisht kur ta apni ju mund t'ju japi dhe këta 12-15, në kështu që të qojnë 25-30 ose 30-37, të janë të mira për vilat. Mostra cilindrike dhe kubike, i keni diskutuar, to, njëra të regon kapacitetin në mbajt në shtypje të mostrës cilindrike, njëra të mostrës kubike. Aluminin dhe timberin, aluminin dhe drurin, do më thënë mos i luani. Ndoshta ndonjëri ka për të bërë qati druri, mbani këta C24 që jep vetë këtë programin. Mirë? Tek database-i këtu, normalisht shikoni nëse ka diçka që nuk lidhet me eurokodin, ta ktheni në eurokod. Mirë? Po, nëse keni vënë lart eurokodin, kjo disa gjëra i merr vetë, domethënë i çon sistemin tek eurokodi. Po ta hapni këtë plusin, këtu ka disa gjëra, domethënë tek database-i. Stil dhe timbër është çeliku dhe druri, do ta vini sipas euros, domethënë. Normalisht po nuk ju doli kjo euro, do shtypni plusin këtu dhe e shton këtu euro. Ja ku është euro. Okej. Okay. To thot që e ke, domethënë. Po nëse nuk e keni kështu do ta shtoni, mirë? Edhe do e zgjidhni euro. Gjithmonë do punoni me euro kod. Vjajsul lodz është për ngarkesat e makinave kryesisht me euro. Prap, nëse nuk e keni do veni prap te create new user database, create, edhe do e zgjidhni. Tek database-i, sepse programi si që është dhe Revit-i dhe roboti ka brenda database shumë të madh, materialesh, database elementesh konstruktiv, database të sizmikës, ka pa fund materiale që kur instalon programin, i jesë edhe këto. Datat, brëndat, të dhenat, nuk është se ne do i shtojmë vetë. Standard loads, pa tjetër dhe kjo duhet vënë, kjo është për karakteristikat e ngarkesave statike, do vini eurokodin, nëse nuk e keni prap të plusi këtu, dhe do zgjithni eurokod 001-shin, si që është këtu. Këtu ka dhe standarde tjera, ka nga 001-shi, ka deri të 070-a, në të cë është kodi italian, pasaj. Building soils janë dherat, do më thënë të ndërtesës, me pjesën e dherave nuk është se në intereson shumë ne, për gjithsesi, këto si standarte janë të përfshira si pas një standart i ashto, që i ka dhe të janë anekse të eurokodit. Kështu që këtë mban, ju që kam dhe unë këtu, nuk është se ka në i rëndësi kjo e dherave. Bolts ka të bëj me bulonimet, me nyjet, me qernierat, edhe këtu vini këtë ISO 20-ën të eurokodit. Ankor bolts janë ato bulonat e ankorimit, prizonierat që i themi neve në kantier. Edhe kjo është e vënë sipas eurokodit, këta foundation bolts janë ato bulonat që bëjnë ankorimin e kolonave. Reinforcing bars, kjo është shumë e rëndësishme, këtë duhet ta vini sipas eurokod 1992-1-1. Jo eurokod 2 Island apo italiane kështu me radhë. Kjo është eurokodi standard. Wire fabrics, kjo normalisht edhe kjo duhet vënë si pas eurokodit, janë element sekundar, terciar, që neve dhe ndoshta si përdorim. Gjithsesi, ktheni dita si pas eurokodit. Design codes, ngarkesat, edhe këtu këto duhet kthyer si pas eurokodit. Këtu ka shumë standarde për kombinimin e ngarkesave, do zgjithni këtë 1990 deri 2002-shin. Snow winds loads, këto do duhen shumë të shkencë dyshi snow, do më thënë dëbora dhe era. Zgjidhni këtë standardin e 2005-s, e keni këtu. Seismic loads pa tjetër do zgjidhni këtë të 2013-s, pra e në 1988-2004, fraksion A1 2013 është updateimi. Kjo pa tjetër duhet ndryshuar. Structure analysis, këto mos i luani, nuk keni punktu me këto. Do i përdorim ne, po janë gati këto. Work parameters, edhe meshing, këto mos i luani. Do më shikoni pak këte që kam unë,
këtu. Në fund pasi keni bërë këtë para se të jepni OK, bëni edhe një save current parameters as default, që kur të mbyllni dhe të hapni programin, mos t'i bëni nga e para, do t'i ruaj vetë program, siç më ruan mua. Dakord. Pra i bëni një save current parameters këtu, edhe jepni OK pasaj, që të jeni në rregull. Pasi janë rregulluar këto, normalisht fillon me hedhjen e akseve. Pra do hedhim akset e ndërtesës. Mirë, në plan gjithmonë, jo në view. View-ja normalisht ju tregon një pamje tridimensionale. Do kaloni kapo të shikoni video në YouTube, ka pafund që tregon modelime BIM dhe punojnë direkt 3D ata. Është e mirë të punoni në plan, domethënë. Kjo e kthen në metër, domethënë të gridin, edhe ju mund të kaloni direkt këtu tani. Tek axis definition. Pra është kjo komanda këtu, sipër. Normalisht mund gjendet edhe këtu kjo në geometry axis definition, ja ku kemi geometry axis definition. Unë kam kollaj këtu. Pasi klikon axis definition, fillon me sistemin kartezian, do të thënë x y. Ai që kemi bërë neve që të statika. Dhe po të shikoni këtu poshtë name structure axis, pra akset për ramat, për strukturën. Pra nuk ka të bëj me akset e mureve apo akset e çfarë mund të ketë akset të tjera, po themi të sistemeve dhe të rrjeteve, është vetëm për strukturën. Në X ne do vëmë akset në X, do të thënë po ta hapni juve një plan strukture, do filloni me këto, horizontalet. Mirë? Unë po marr një strukturë a priori, po e marr çik të madhe me shumë akse. Ju normalisht do merrni, do shikoni planin tuaj të strukturave. I keni të nxjerrë atë plani strukturave në metra distancën aksiale. Ktu ka diçka, pozicioni parë fillon nga 0. Nuk do e luani këtë, do e lini 0. Number of repeat do jepni 1. Po të keni për shumë 3 akse që janë nga 5 metra, mund të vini 3. Dakord. Dhe do jepni distancën. Unë distancën po e vë 5.5 metra. Edhe ja ped. Po të shikoni ushtua kjo e para. Tani nga 5.5-a kjo do japësh distancën tjetër. Unë po jap një distancë 3 metra. Ushtua. Prap nga kjo distancë që vajti 8.5 metra, se kjo ecën në mënyrë progresive, rriten këto. Po mbaj një distancë 8 metër. Ka ped. Pra për një salon të madh në mes të objektit ose mund të jetë ky objekt që po bëjmë me 2-3 apartamente, jo vetëm nuk është thjesht po themi një vil. Po mbaj prap një hapësirë 3.5 metër ose 3 metër, po mbaj prap ta kem si ka fazë shkallë. Ed, po marr prap një distancë tjetër diku te 6.5 metër. Po marr edhe një distancë tjetër 2.5 metër ta kem për konsola, për balkonin. Mirë, normalisht ju mund të keni po themi dhe distanca ku doni të vini mure, si ngarkesë. Kështu që te kjo 5.5 apo themi, nëse e keni nga 5.5 te 8.5 mund të veni këtu, e të jepni një 1.5 metër, po nga 5.5 dhe shton veta, e çon aty në mes. Dakord. Pra mund shtoni edhe të hiqni akse, pafund edhe pasi është bër ky sistem i akseve. Domethënë është i updetueshëm, mund të bëni sa herë të doni. E rëndësishme është që të modifikohet akset përfundimtare para se të fillojë ndërtimi i strukturës. Sepse i bie pasaj që të kemi vënë kolona, po ndryshon aksi dhe s'është më në aks. Dakord. Pra, i nxjerrni unë i flet gjithë akset që ju duan x, në y dhe lartësitë që janë kuotat. Kuotat për shembull nga 0 e poshtë nuk na duhen këtu, që është një lloj lehtësimi. Kush ka bodrum patjetër që do i duhet. Dhe në këtë rast nuk do filloj me minusa, po do filloj 0 kuote tabanit kur ka bodrum. Në rastet që s'ka bodrum, po themi apo ka të zhytur në tokë, fillon nga 0 e lartë. Nuk merret fare as xokoli këtu, as tabani. Fillon nga 0 dhe lartësia e katit parë, lartësia e katit dytë të rastit. Sepse këtu nga kuota 0 e poshtë e merr inkastrona, i duhet skema statike. Kaq bëra un tek x-et, po kaloj tani tek y-i këtu. Pra prap këtu ishim tek x-i, këtu jemi tek y-i. Drejtimin y, që do të thot drejtimi tërthor tjetër, që për të vajtë tek planet e strukturave, do shikoni drejtimet e tjera, ato që keni me gërmë. Edhe diçka këtu, kur veni tek y, kaloni këtu te numbering, nuk do i bëj më me numra këto, do i bëj me ABC, do më thënë me gërmë, dakord? Që të kombinohen ashtu si që janë në projekt. Pra të fillon nga pozicioni 0, number of repeat 1, dhe po jap një distancu me 6 metra. Po jap një distancë tjetër tek 7.5 metër. Një distancë tjetër 5 metër. Dhe një distancë që mund ta përdor për konsola 2.5 metër. Mirë?
ka që kuota shtova unë në këtë rast. Kjo është një rast a priori që po projektojmë neve sot, nuk është projekt, domethënë është një projekt që po fillon sot të bëhet. Po kaloj tani në Z. Në Z do të thot lartësia, kuotat. Dakord? Atëherë këtu po të shikoni ka një base, ka dhe një story një që është 3.05. Ne nuk ne intereson kjo. Që edhe në rastin tuaj, edhe pse keni 3.06, unë do ju rekomandoja ta mbani 3 ose 3.5. Mos mbani 3.06 në që keni realisht. Nuk bën asnjë lloj diferencë te kolona ajo. Ë? 3, 3, po zakonisht 3.06 janë që dali kuota e shkallëve. Kjo që unë e pare punës këto, si ti iqni këto që ka vetë programi, si ju ngarkojnë. Ti iqeni këtë çekimin këtu stories. Mirë që ti heqi ato ajo. Dakor, ti heqi ato katet që ka vetë si kuota. Prap nga pozicioni 0, number of repeat, unë po jap 2, prap për një strukturë ose po marr 3 kate, edhe po jap një kuot 3.5 metër të lartësisë katit. Këtu nga numbering po bëjmë me value që të dalim me kuot. Edhe po jap add. Po të shikoni doli kuota plus minus 0, plus 3.5, plus 7, plus 10.5. Dakord. Kaq kemi punë me strukturën, me strukturën e akseve, e japim apply, e close, ja ku dolën akset, në plan. Normalisht mund da ja ku janë dhe në 3D, akset që vunë. Dakord. Tani, për të filluar me, qa nuk shikoni? E, nuk duken se, s'ka problem, këtu duken, tek video e do duke. Juve online i shikoni më? Shifni gjej, juve online. Ok. Në regu. Atere, kur të vizatoni dhe juve tek programi juaj, do ju dalin të akse, do ju shfaqen. Mirë edhe në video dhe duken, pa tjetër. Tani, pa tjetër, dhe bëni kësh, e? O robot ose e tabë, zesh me thjesht roboti, prandaj morëm robotin. Në robot, pa tjetër, ne prandaj për e bëjmë të, se s'për e bëjmë kotë për qef. Atere, para se të fillojmë piketimin dhe edhjen e kolonave, ne duhet të krijojmë mirë seksionet e kolonave, mirë? Dhe këtu kemi një komand, jo tek materials, po këtu është kjo, bar sections. Ka një shenjë konvencionale kjo, juve më duket nuk ju, juve që jeni në klasë nuk ju dal ka i gjithë kjo. Pse nuk ju del juve? Nuk i del kjo pjesa këtu, ha? Eh? Atë shko çfarë do bëjmë? Do ngushtoj pak këtë. Tani e shikoni, ha? Eh? Po këtë pjesën këtë i prapë se shikoni mirë. Tani e shikoni, ha? Eh? Po këtu poshtë shikoni gjë? E shikoni tani, ha? Duket e gjitha. Mirë atëre. Pra ju nuk pat pjesën e akseve, ja ku e keni si shenjë këtu, axis definition, mirë, këtu anash. Ose këtu tek gjeometria, axis definition, mirë. Keni edhe këtu tek gjeometri, keni edhe bars. Unë do ju rekomandoj të vinit këtu, tek kjo shenja këtu. Që thot bar sections. Mirë, e shikoni besoj këtu, ha? Bar sections. Po të klikoni bar sections, del kjo tabela që ka disa profile, ka disa seksione tërthore, kolonash dhe trash që kam krijuar unë më përpara. Normalisht ju duhet të krijoni të reja. Dhe për të krijuar të reja sepse s'do ju dalë gjë ose do ju dalin ca kolona, 2-3 kolona që ka vete. Do veni këtu tek new section definition. E shikoni? New section definition. Atëre, pasi hapet kjo tabela, e pare punës, po themi do krijojmë 3 tipe kolonash. Dakord, unë po krijoj tipin e parë. Do veni te section type, do veni RC column, pra reinforced concrete column, kolon beton armé. Materiali 25-30, po të shikoni e ruan veta, se e zgjodhen të parametrat. Dakord, ja ku e ka të zgjedhur, po të se 25-30. Cave, për shumull që nuk e kanë zgjedhur këte, i del kjo konkrit, këtu poshtë. Kjo është beton, pa armatur, dhe kur bëjnë run analysis, i del error. Dakord, prandaj duhet bërë që në fillim kjo. Ose po se është bërë në fillim, pak në të bëhet këtu. Dakord.
këtu është forma e kolonës, ne do bëjm dy lloj kolonash, do bëjm këto kolona të katër këndore, do bëjm një kolonë L. Dakor, tu mund bën dhe kolona T, kolona Z, kolona rrethore, ç'a doni mund të bëni domun. Te label do i vini emrin, për shembull, kolona 30 her 30. Dakor? Por këtu është vetëm emri. Këtu tani vjen dimensionet, në centimetri, ja u thot vetë, 30, B-ja, 30 dhe H-ja. Dakord? Pas i keni bërë këtë, do jep një edhe, ja ku doli kolonat. Do shtoni një kolon tjetër tani. Pas i është bërë kjo, ndroj një emrin të kolona, po themi 30 me 50. 30-50, që do të thot H-ja në këtë rast është 50. Pra dimensioni AB i kolonës, dakord? Që 30 do vëm dhe këtu 50. Pas i kem bërë këtë do vëm ed, ja ku doli, kolona 30-50, u shfaq këtu. Do bëjmë tani një kolon 50-30. 50 me 30. Që do të thot 50 është e para dhe hëj është 30. Mirë? Jep një ed, ja ku doli dhe kjo kolon. Dakord? E shikoni vetë që edhe njërë dimensioni parë është në x, i dytë është në y. Mirë janë këto kolona, po vëdhe një kolon L unë, po i vëdhe emrin këto kolona L, dhe po e marë 60 me 60, do më thënë, si kolon. 60, 60. Tani shikoni pak me vëmëndje. B-ja ja u tregon këtu. Êshtë, po themi, gjatësia e kolonës, po e vëdhe 60 unë. Edhe H-ja është ndrejtimin tjetër, që unë e mora prap 60. Ndërsa L njëshi dhe H njëshi është distanca, po themi ku bët kjo prerje, që dali si kolon L. Dhe duhet prerë me 30 kjo, 30 këtu, e 30 këtu. Mirë, pasi bët kjo, japi med, ja kushtua dhe kolona L. Dakord, normalisht mund të shtoni kolona pa fund, si pas modelit që keni, mund të shtoni dhe kolona 1 meter me 30, eh? Po është murë pasaj ndryshon, nuk kryojnë këtu muret. Muret e beton, do bëjmë edhe i murë betoni. Muret vjen njësoj si soletat në i vënd tjetër. Tani, nga kolonat unë do kryoj dhe 2 ose 3 tipe trarësht. Dakord? Po kaloj këtu, nga section type RC column, po kaloj në RC beam. Reinforced concrete beam. Dakord? Këtu, po japim emrin, tra, 30 me 50. Mirë? Normalisht mund t'i vini dhe ngjyrën këtu që t'i dalloni, po themi për shembull trarët 30 50 që vura, unë mund të keni një ngjyrë tjetër që dallohen të paktën. Se në 3D ti bën një kontroll, janë vendosur mirë, janë vendosur mirë dhe kur i kemë ngjyra të ndryshme dhe ti ke një trarë dhe vendos një trarë tjetër për të shmangur atë errorin, ajo tregon kur ka interferencë trarësh. Atëherë edhe këtu B-ja është gjerësia e trarit, kurse H-ja është thellësia, që ne do ta bëjmë 50. Mirë? Tra 30 50. Ja ped, ja kushtua kjo trari, edhe pse unë e kam si trakt, e kam kryuar edhe më përpara. Nga kjo 30-50, po kaloj në 30-20. Pse po e bëj këtë? Po e bëj për trarët ku mbështetet rampa e shkallës. Mirë, që është një tra transferus më shumë. 30-20. Dhe po i shënoj dhe një R këtu që tjetë për rampën. Edhe ja kushtua. Po bëj tani një tra petashuq. 60 me 30. Dhe përshënoj një simbol P, që do të thot 60 tani është B-ja dhe 30 është lartësia. Dakord? E dia kushtua dhe trari petashuq. Kaq për material, për seksionet, edhe të bëni klozët. I kemi krijuar pra vetëm seksionet, dakord, të elementëve. Tani për të filluar nga ndërtimi, normalisht ne mund të krijojmë edhe soletat dhe muret. I krijojmë direkt në momentin që i hedhim këto. Unë krijova vetëm elementet e ramës. Dakord. Për të hedhur kolonat, ne duhet të vëmë, po themi, mund të punojmë edhe në lartësi kati. Për shembull, vëmë te 3.5 dhe hedhim kolonat vetëm për katin e parë. Unë preferoj të vete në katin e fundit, e kuota e fundit dhe të jesh që aty deri në kuotën 0. Dakord. E do bëj një, po themi, plan strukture paksa të çrregull të vet. Dakord? Kështu që për të ngjitur në kuotat lartë, këtu poshtë keni një shigjet, juve. Pra, kjo ju tregon zeti, zeti është lartësia, 3.05. Unë do kaloj të vete tek 10.5. Ja, këtu është, 10.5 është kuota e fundit, që ne kemi kryuar. Pra, filloj me edhjen e kolonës nga kati fundit, dhe e vendos vete ajo deri në bazament.
pra arrita te kuota plus 10.5 dhe po kaloi tani te ndërtimi i kolonave, columns. Po të shikoni këtu anash, keni një command që thot columns. Mirë? E selektoj unë këtë, më del tabela e kolonës. E para që duhet kontrollojmë ne është section type, tipi seksionit. Do vëmë në RC column, pra reinforced concrete column, sepse ajo i jep kolona druri metalike vet. Dhe section do zgjedhim kolonat që sapo kemi krijuar. Atëherë un krijova kolona 3050, këto po marr 3050 po marr të parën. Beginning po them pikën ku jam te kuota, vetëm po klikoj beginning dhe po jap lartësinë. Lartësin po shikoni 10.5, dua të mvej deri në inkastrim poshtë. Dhe jap height 10.5. Mirë. Po shikoni është selektuar dhe down, pra nga kuota që jam 10.5 do vej down me 10.5 metër, që të vej deri në themel. Dakor. E tani mjafton vetë të klikoj te aksi dhe ajo e hedh. Ja un po krijoj, po themi këtu një kolon. E këtu një kolon. Po shikoni i hodhi kjo kolonat. Mirë, ndërsa kolonat në drejtimin tjetër po i marr 50-30. Pse i mora kështu? I mora kështu sepse neve kur projektojmë ndjekim një princip të thjeshtë që nëse kemi po themi gjysmën elementëve konstruktiv në një drejtim, gjysmën tjetër e vëmë drejtimin tjetër, që të ketë struktura, rezistencë dhe ngurtësi të mirë kur vjen tërmeti në dyja drejtimet. Si princip i parë, pastaj është gjë tjetër se i del atij cepi kolonës apo nuk i del. Dakor, ne po shkojmë këto principe të rekomandimet që jep Eurocode. Pasi vura unë këto dy kolona, i bëj një kontroll tu në view. Ja ku janë hedhur dhe kur bëhet kontrolli që del çerniera, tregon që është vendosur saktë, domethënë. Nëse ne i japim një lartësi 7 metra, ajo nuk vete deri në tokë dhe nuk del çerniera, është problem. Dakor. Momenti që ajo vete deri në tokë në kuotën 0, e nxjerr vet. Ktu ka nxjerr çerniera, ne i duam inkastrime, do i ndrojmë pak më vonë këto. Sepse jemi në strukturë beton armë monolite me element me menyje të ngurta. Pra këta janë çernierat pa lëvizshme, ne do vëmë tek inkastrimet. Dakor? Po do i ndrojmë çik më vonë këto. Un po kthem në plan. Në këtë kuot kaq kolona po bëjmë, po ulem një kuot më poshtë. Vajta në kuotën 7. Dhe do filloj të eth, po themi po filloj të eth tani kolonat e tjera. Po vete prap në columns. Po marr fillimisht këto kolona 30-30. Tani lartësinë nuk po e mbaj më 10.5, po e mbaj 7 metra, sepse jam një kuot më poshtë. Edhe orientation down për poshtë, mirë? Dhe po vendos kolonat. Tu ka diçka, unë duhet të klikoj dhe pozicionin këtu. Po të shikoni, kjo nuk u vendos, sepse s'kam vendosur height-un këtu, 7. Kolonën e kam 30-30. Tani u vendos. Edhe një po e vendos tu. Në për skaje, po vendos, te ky skaj këtu jo, do vendos këtu një kolon 30-30. Dhe po marr prap kolonat 30-50. Po kaloj në 50-30 tani. Në kanë gjellë një aks, po në kanë gjellë këtu. Këtu do vëmë atë kolonën L. Shkoni pak si doli kjo kolona L. Unë se dua këshu këtë, dua si pas aksit, të këshu që duhet i bëjmë një rotullim kësaj. E selektojmë edhe këtu anash, shikojmë pak të properties, kemi gamma, kemi këndin e rotullimit. I japim kësaj një rotullim fillimisht me 90. Kjo vajti, kjo mund të doj me 270. Ja, vajti në regu. Mirë, pra që të rotullot si pas aksit. Pra normalisht dhe kolonat që vunem për para nuk është e thëmë të kryojmë dy tipe kolonash, e? E kemi më kollaj për vizatim, por mund bajmë dhe 30-50 dhe t'i rotulloj më pas. E mira është t'i kryoni se të lotha, jo, t'i rotullosh pas e kolonat. Për shumë në Revit ka një, është e plugini Dynamos, që me një programim aty kryon një algoritm vetë dhe i rotullon gjithë kolonat si çdo. Këtu nuk është, është pak më i vjetër si program, domethënë.
Gjithse si kjo është i vetëmi që realizon bimin e strukturës si program brënda autodeskut. Dhe nga më të thjeshtët, pasemi si program ingjenjerik, se ka e programe pak më të komplikuara. Atere ne kemi vizatuar të një kolonat gjitha, i bimi kontrol, ja ku janë vendohet, vetëm kolonat kemi vizatuar. Dakord? Tani, qa të bëtë vënd trarët? Mirë? Fillojmë nga kjo kuota, ulemi një kuotë në poshtë, fillojmë këtu të kuota 3.5. Kjo ka dhe komandë që i kopion, për shumë nëse bën trarët e një katë, i kopion e që një katë mësi. Për unë s'doja u rekomandoja këte, sepse ndoj njerë i kopion me i pik të gabua referencë, nuk lidhet në kuotë aksja, jo? Aksja, do më thënë nuk vete në kuotë, dhe të nëzjerë erorë pasaj nash. Pra e shumë e thjesht vizatimi, ja do e shikoni tani. Unë po vete tek BIMS. Tu lartë janë BIMS. Pra si që zgjodhëm kolumës, tani zgjedhim BIMS. Kolumës janë vertikale, BIMS janë horizontale. Dakord? Edhe këtu në section type, hapi parë zgjedhim rëca BIM, reinforced concrete BIM. Dhe zgjedhim section, zgjedhim ato trarët që kemi krijuar bashkë, domethënë. Unë po filloj me 30-50, këto që janë perimetral, dakord? Nëse keni haruar në një seksion trari, mund të krijoni edhe këtu te këto tre pikat, direkt u veni edhe krijoni një seksion të ri trari, janë këtu. Nëse duam një trane të 30 erë 70, se kemi një hapësirë nga 8 metra, që në paradimensionim nuk mund të lëmë hapsirën 8 metra me tra 30-50. Duhet një tra minimumit 30-65 ose 30-70. Do thoni unë nga e dikte, ka ca paradimensionime, do më thënë që do i shkem të shkencë 200. Gjise si po pat hapsira më të mëdha se 7 metra, përdor një tra 30-60 e lartë, do më thënë. Unë po kryoj një tra 30-70, bëja 30 dhe heja 70. Një aped, close. Po të shikoni doli këtu, 30-70, mirë. Këtu keni horizontal beams, klikoni tek beginning, do më dhe në përpikën filestare, dhe këto zonat ku kam të apsirë në madhe, unë po vendosë në perimetr këtë trarin 30. Trarin do i pik filestare dhe i pik fundore. Shikoni si e bëra, unë e qova deri këtu në fund, pëse se kam dhe konsol. Dakord, kam një konsol. Po vë dhe një trarë të tillë që këtu deri këtu, 30-70. Dakord? Po kaloj tani te trari 30-50. Edhe po bëj këto hapësirat perimetrale. Po i nxjerr dhe jashtë këto se po bëj dhe ca hapësira për balkone, për konsola. Dakord? Po bëj që këtu deri këtu. Që këtu deri këtu. Që këtu deri këtu. Pse do thoni ju që këtu deri këtu? Këtë unë po e bëj kështu a priori, edhe këtë zonën këtu e dua ta kem të hapur. Nuk dua ta kem e soleta. Dakord? Pra nuk do jenë të lidhura këto. Madje ne do provojmë të vëmë dhe një mur betoni, kështu që unë po heq këtë trarin këtu, për ta hequr e selekton dhe shtyp delete dhe fshihet. Mirë, po vetë trarin 30-50 unë këtu, po vetëm nga kjo zona këtu deri këtu. Sepse unë vetë për të krijuar pak jashtë qëndërsi objektit, tu do krijoj një mur betoni. Pra po ta shkojmë në 3D, ne? Te kjo zona këtu do bëj mur betoni. Janë dy kolona, do punojnë si kolonçina të murit këto. Dakord? Kështu që për të meqense jemi duke vënë trarët, unë vetëm të zonën e murit po e lë bosh. Dakord? Trarët e brendshëm do i vë petashuq. Shkoj prap tek BIMS. Dhe po zgjes tra 60-30. Tu me qenë se këtu do bëj ka fazin e shkallë, dhe unë do bëj një tra 30-50. Mirë, kemi vendos dhe trarët, do më thëmë për këtë katë, po të shikojmë pak në 3D, janë vendos trarët. Ja ku janë dhe petashuqët, këtu. Për të bërë rotullimin, keni dhe këtë kubin këtu lartë, njësoj si në Revit, ose me shiftin të mbajtur shtypur dhe e rotullon si të duash të. Pra me shiftin dhe me këtë rotullon e mausit, e këthen nga të duash, ose me këtë kubin këtu lartë, njësoj.
Dakord, tani un po vete dhe po bej trarët në katin sipër. Po kaloj prap në plan. Po ngjitem te kuota 7. Ja ku jemi, te kuota 7, madje me qenë se jam te kuota 7, doja pak edhe murin këtu. Muri vjet gjithmonë kur bën kolonat, unë harrova ta hidhja. Pse? Sepse muri është element vertikal, njësoj si kolonat. Dhe hidhet në vertikalitet. Pastaj fillojnë trarët, pastaj soletat. Dakord. Për murin kemi një element, u që thot walls. Muri, walls. Po të shikoni, këtu hidhet, po themi, muri, po fillimisht ne do e krijojmë murin, te këto tre pikat, klikon. Po të shikoni, këtu doli orthotropik dhe doli soleta me traveta. Do veni në homogen, pra në një volum, tip plak, vertikale, e tipit homogene, që nuk ndryshon, po themi, nuk inklinohet pjersia. Tu label do i vini emrin, mur beton arme, pra nuk është mur tulle, edhe me i trashti 20 cm. Thickness është trashtia, unë po jap 20 cm trashtin, dhe këtu te material, po të shikoni, murit nuk janë nxjerë materialin, se ne nuk krijuam një element për murin. Kështu që do veni vetë këtu te material, kjo është një hap shumë i rëndësishëm që të eliminoni ato erorët më vonë. Në konkret edhe të zgjithni për murin, o 25-30 o 30-37 për muret kryesisht rritet pa klasa. Muri është elementi kryesor që thith forcën sismike. Gjithsesi un po e mbaj 25-30, njësoj si kolonat. Dhe të jepni end. Mirë, close, po të shikoni doli këtu muri. Këtu do jepni lartësin 7 metra dhe down pozicioni. Do veni këtu. Pike par, pike dyt. Edhe close. Ta kontrolloj mirë tani. E nuk e ka vizatuar. Atëre, edhe njërë, ka të bëj shumë kjo pjesa këtu. Pra, duhet selektoni beginning, 7 metra lartësin, këtu, pikën e parë dhe pikën e dytë. Atëre, hej, duhet marri lartësin kjo edhe njërë, 7 metra. Tani e mori. Pra, gjithmonë duhet bëni pa kontrolin e pikës parë, beginning, dali me jeshile, dhe e dyta, kur del jeshile në njërë, ta qonë zero, atë lartësina jo. Sepse në njërë e kalkulon vetë lartësin e katit, në njërë nuk e kalkulon. Pra, kur bëtë kjo kontrol, ju shikoni që u vizatua tani muri, në aks, në aksi, në aks. Dhe po ta shikoni në view, tani e ka vizatuar murin, ka vën edhe, po themi, gjithë pjesën e poshtë e ka bërë si tra, poshtë murit. Pra, nuk ka lënë qërë njërë, e ka mbushur me mbështetje. Ju vajti ora juve? Po, mirë më, për ne fillu me 25. Mirë më hajtë. Mirë, atëre lam tek muri, vumë edhe murin, tani do kalojmë në kuotën 7, po themi për të vizatuar trarët. Pra këtu jemi në kuotën 7, mirë. Atëre unë pra po ndjek të njëjtën logjik, po kaloj tek trarët, po marë trarët e thellë, 30-70, dhe po kaloj në beginning, për të vendosur disa akse me trarët thellë. Një, këtu, edhe i tjetër këtu. Mirë, në mënyrë a priori, po i mbaj këta, unë kam këta apsirën 7-8 metra, dhe në të njëtin pozicion, po mbaj edhe këtu, një tra të thellë. Të thellë, ta mam të thellë, do më 30-70. Po kaloj të këtrarët 30-50, dhe po mbaj perimetrin. Ju pat një imazhe se çaj ndoshte strukturave kur nuk përdoret tra i thellë në perimetër të ndërtesave. Mirë? Atëre, po kaloj tek trarët e brendshëm, tek trarët petashuq. Një për e përdor këtu. Për shumë, kjo zona këtu është pak problematike, dhe më thëmë për të përdor trape dhe shumë. Gjithës e si unë për e vendosë. Do të dali i momenti masë aty, pra sforcime të mdhaja. Ju do shikoni se sa kolaj dalin momentet këtu dhe sa vështirë do jetë e detyra e dytë që do bëjmë këtu në për të nxjerë me dorë momentin. Këtu për mbaj një trape dhe shumë. Dhe po kaloj prap në 30-50, edhe pse jam në pjesën e brendshme të godinës. Këtu, dhe këtu. Dhe këtu me qënë se kam ka fazë shkale, po mbaj të njëjtin. Po të shikoni nuk e vazhdova këtu më këtë trarin, sepse i vura 2 trar për konsolin. Mirë, mjaftojnë këto, sepse i inkastrojt vetëm të këtë trari këtu. E do dhe 2 trar shoqëru sanash. Dakord?
i vizatuam dhe këta, po ngrihem pak dhe në kuotën 10.5, ose edhe këtu kemi 4 element, po i mbaj të gjithë me 3.30-50. Si? Jo, se shiko pak, ajo këtu kur e vizaton të regon aksin, e ti e lidh me aksin. Po ta qosht e 3D-ja, e shikon që janë të lidhur tamam këta. Ja. Janë të vendosur në akse. Tani, kjo këtu në plan, ajo të tregon skemën statike, po doli kjo pika e kuqe që e në regull, ti e ke vendosur. Eh? Prandaj gjithmonë kontrollin e bën në 3D, se ajo të anëzirë, për shumë në 3D, juve mund të mos t'ja unëzirë këshu. Keni një... Be, i kam lënë vetëm për konsola, për balkone. Mirë? I kam lënë vetë ato. Pra, shiko pak, nëse juve nuk ju del pamja këshu, po mund ju dali këshu pamja. Kjo është skema statike, po të shikoni këta të lidhura në nyje. Ky është kontrolli. Nëse ju bëni kontroll dhe nuk ju deli lidhur në nyje, atëherë ka problem. Duhet ta fshini dhe ta rivizatoni atë elementin që s'është kapur në nyje. Mirë? Pra kjo është skema statike, po të shikojmë në ndërtesës. Kurse këtu te kjo komanda këtu, section shapes, ja u nxjerr extrude, ja u ngret 3D, domethënë modelin. Mirë? Ky është modeli, do më thënë i ramës. Ramën e mbaruam, ne tani do vendosim pak soletat. Mirë? Për të vizatuar soletat, unë po kaloj pak në plan. Pra, jam të ky plani i kuotës 10.5. Normalisht në këto objekt, unë në kuotën 10 dhe në kuotën 7 do përdor solet me traveta, në kuotën 3 do përdor solet monolite. Po kaloj të komanda floors. Floors janë soletat, ja ku jemi. Para se të kalojmë tek vizatimi soletës, duhet ta ndërtojmë mirë soletën. E rëndësishme është që tek modeli, pra hapi i parë, tek modeli, do kaloni, do më dhënë tek modeli, dhe do zgjithni jo deck slab që ka kjo, po shell. Po nuk u bë kjo, do ju nxjerrë error, pasaj është e sigurt në fund. Dhe ato errore do të thotë që nëse gjejmë do të maskush gabimi, do t'i kthemi vizatimit nga e para, nga zeroa. Kështu që modeli duhet të jetë shell si te muret dhe te soletat, se të dyja janë pllaka. Soletat janë pllaka horizontale, muret pllaka vertikale. Shell është pllakë. Dakor? Dhe kalojmë te këto tre pikat te thickness këtu, që të ndërtojmë një solet. Për soletën me traveta, shikoni pak tani. Kjo është soleta me traveta, direction këtu është X, normalisht ne sipas X-it e duam të vendosur në plan, domethënë. Dhe këtu poshtë one side janë soleta me traveta në një drejtim. Ne i duam pak a shumë bi-directional në dy drejtime pra soletat, nëse duam dy drejtime. Po të shikoni u modifikua dhe pamja këtu. Pra kemi traveta dhe këtej dhe këtej. Kjo që me zje konceptoni juve në 3D. Dakord. Ose po të këthenit e kjo one-sided unidirectional ribs është në një drejtim. Mirë? Ky normalisht kur vizatohet është model statik, ne tabs për shume e tregon dhe travetën, tu nuk e tregon vetëm si plak, por ama duhet ndërtuar modeli dhe këtu t'i jep dhe dimensionet si ndërtohet. Unë po mbaj si e doni të mbajmë, një drejtim atë po në dy drejtime. Në dy, okej, okay, po kalim këtu, bidirectional. Tani shikoni pak H-ja. H-ja në këtë rast është soletina, mirë, kurse H-ja dhe H-b-ja është lartësia e travetës. Po majmë një solet me traveta 37 që, d'akord? Që që ha, nuk po e mbajt 37, pra të mbushur me polesterol. 37, këtu, dhe hë bën prap 37. Ndërsa hën, po e mbajt 7. Pra, është ajo soleta që kemi marrë ne me polesterol mbushje, jo me tullë. Aja, shikoni pak kush është aja, është distanca aksiale ndërmjet dy traveta, 38 është tulla, edhe 6 deri në aksin e i travetës dhe i 6 deri në aksin e travetës tjetër shkon në 50 cm. Nga aksi travetës në aks të travetës, dakor? 50, edhe B-ja e njëjta gjë 50. Kurse A1 dhe B1 është gjerësia e travetë. Travetë janë o 12-çe ose 15-çe. Unë po e mbaj 12-çe. Tu jep edhe kalkulimi kjo për të bërë 12. Tani shikoni pak edhe një herë, këtu ja u tregon. Shikoni pak edhe një herë. A1-shi, një ku e tregon, është trashësia e travetët. Edhe B1-shi është trashësia e travetët në drejtimin tjetër. H-ja është trashësia e soletinës, A-ja është distanca aksiale ndërmjet dy travetave, H-ja dhe H-b-ja është lartësia e plotë e soletës. Mirë? Pasi bëhet kjo kujdes, do veni edhe tek materiali, sepse nëse mbani mend te bars në fillim ne nuk ndërtuam soletë. S'kishte opsion aty. Që këtu duhet vëmë dhe të zgjedhim betonin, C,
20-25 ose 25-30. Mirë? Por nuk u zgjodh kjo dhe të lini konkret, nuk mund të bëhet soleta me beton të varfër, vetëm me beton. Dakor? E pasi është bërë këtë vend dhe një emër, solet me traveta 37. Dakor? Edhe japi med. Këtu, me qënë si jemi këtu, më pokaloj dhe në soleta homogene, pra në plaka që të bëjmë dhe soletën monolite. Mirë? Po e shnoj të së, monolite, e po e lëmë 18 centim. Këtu është ngjyra, auto, mund të zhjën tjilë, thickness, po e lëmë 18 centim, dhe materiali, për shumë në këtë rast, është gjedhur, sepse e zgjodhëm tek homogenet e murit, kështu që është gati, 25-30. Dakord, japi med, edhe ushtua dhe kjo. Tani, me qënë se jemi këtu lartë, unë po zgjedhë soletën me traveta 37. Edhe modeli shellë, ka ngelur shellë, to janë kontrolet që bërën. Këtu tani tregon mënyrën si mund të ndërtojt një 4 këndësh. Mund ndërtojt me 4 pika si pas konturit, me 4 këndësh ose me rreth. Me 4 këndësh është metoda me mirë, kjo do vetëm 3 pika. Pra, pasi vura unë në rektangl, ti e për 1, për 2, për 3 ndërtojt ajo. Dhe vi këtu, pike parë, pike 2 dhe pike 3. Po të shikoni u vizatua, nëzori dhe drejtimin e soletës, dakord? Po t'i bëjmë dhe një kontrol në 3D, ja ku e ka vizatuar soletë. Po kaloj në plan dhe po ule më poshtë. Tu. Po vede prap tek soleta, floors. Po të shikoni janë prap solet me traveta, modeli shell, po kaloj në rectangle. Këtu tani nuk mund të bëni një shell për gjithë soletën, për çdo po themi kuadrat nërmjet 4 tretrarve, do vizatoni soletën. Unë po kaloj që nga konsoli, 1, 2, 3 pika, e vizatova. 1, 2, 3, e vizatova dhe këtu. Mund të krijoni dhe disa tipe, për shumë soletash, ato në një drejtim, për këto hapsirat, po themi, të ngushta. Normalisht kjo është rasti më i mirë, kur e jedhim një drejtim, kur sejmë material. Tu do kujdes, nuk duhet mbyllur kjo ka fazi shkallëve, mirë, se haroni juve ndonjëherë. Mire kam të tillë, domethënë, po kaloj një kuot më poshtë. Një kuotën 3.5. Tani po zgjedh soletën monolite. Së mono 18, prap me rektangël dhe horizontal slab të jetë e selektuar, që jemi horizontale. Te rampat e shkallëve e heqim çekimin nga kjo. Këtu jemi të soletat normale. Edhe një zgjodha monolite në këtë kuot. Po punon do njeri paralel, apo si është për djonë? Apo keni ngecë diku? Juve online, keni në impyetje? Apo duket e thjesht dhe tani? Hëmo? Jo, s'kemi impyetje. Ok. Po juve në klas? Jo, kjo nuk duhet mbyllur, e? Shë miku dhe kjo konturi. Edhe njërë në rectangle. A kam dhe këtu konsolin.
Mirë, e bëm edhe këtë. Normalisht edhe kësaj me 3 veta. Mund t'i japim një ngjyrë në kësaj. Tani shkoni pak, tu nuk dalin ngjyrat. Për të nxjerr po themi këto ngjyrat elementëve, mund të ketë një komandë këtu tek view display. Për shembull, se edhe juve, dhe unë i kam modifikuar pak, të mund mos ju dalin këto ngjyrat elementëve, do veni këtu mark with colors, edhe të bëni sections legend by colors, që do thot ngjyrat elementëve të dalin në dukje, sepse nëse ne vëmë me grup, po themi këtu, të bëni apply, dalin gjitha me një ngjyrë. Ne duam t'i dallojmë pak nëse kemi bërë një gabim rrugës, kështu që mbani këtë të parën, sections. Ose mund mbani dhe materialin, po materiali betonesh atë, kështu që më mirë mbani sections, t'i jepi një ngjyrat që doni që në fillim, edhe dalin ato, apply, për të dalluar mirë këto elementet. Thickness mund t'i japim dhe këta në apply, e tani dolen dhe soletat, si pas ngjyrave, që t'i dallojmë, ku kemi soleta me traveta, ku kemi soleta monolite, d'akord? Atëre, pasi kemi bërë dhe këtë hap, jemi posuajse në 90% të strukturës të vizatuar, akoma s'kemi mbaruar punë, duhet të vëmë pak ato shkallë, që është pak pjesë e vështirë, vendosja e shkallëve. Do thonë ju si do i vendosim shkallën, na duhen dy kuota për ndërkatet, 3.5 e kemi lartësinë e katit, 1.75 është ndërkati. Atëre, i rikthemi prap akseve, axis definition. Ja, u rikthyem prap te hapi 0. Do vëm tek Z-i dhe do zgjedhim value. Unë do vete tek kuota 0, do jap number of repeat 1 dhe do jap distancën 1.75. D'akord? E shtova këtë. Do vete të lëm vetëm 1, po themi një nivel kati, normalisht duhet bërë dhe 1.75 tek kjo dom, te 3.35 mund ta bëjmë dhe këtu ja ku doli. Dhe apply, close. Po të vete në pamje un tani, për shkak të vete në këtë pamje. Ja, po të shikoni këtu dolën këto dy kuotat, 1.75 dhe 5.25. Dakord, këto duhen që ti kontrolloni. Pjesa e akseve shumë e ngjashme me revitin, domethënë. Tani për të vizatuar shkallën do vëmë në plan. Prap, kaca që e bëjnë edhe në 3D është çike ndërlikuar. Do vëmë në plan. Unë do vete në kuotën ja 1.75. E pare punës tu do vë një tra transferus RC BIM, do zgjedh atë trarin 3040. Kjo është prap që shpesh herë haron ju dhe te vizatimet, aty ku vendoset se është pushimi i shkallëve do i tra. Që se po vum solet në dy kolona për dridhet. Po vum trarin, mbështetet se është pushimi në tra, ja është kolonave si ngarkesë. E vura unë këtë trarin 3040. Që është, po themi vetëm për pjesën e transferimit nga ngarkesave. Po kaloj tani tek soletat. Soletës që është pushimi, që është solet monolite. Po zgjedh soletën monolite. Po zgjedh me 4 pika. Deri këtu. E vendosa me një gjatësi 2 metrë unë këtë. Dakord? Me një gjatësi 1.5 metrë e vura këtu. Këtu, po të shikoni keni dhe pikat e akseve. Nëse e doni, po themi, 1.75, atë do vendosni në drejtimin Y një aks, 1.75 nga aksi A, që dali fix. Unë e vura 1.5 direkt, me pikat që jep ajo në aks. Tani, për të vizatuar soletat e pjerta, prap me shell jemi dhe me solet monolite, por heqim të horizontal slab. Heqim qekimin të, kjo është shumë api rëndësishëm, do më thënë, se ndryshe nuk e bëni dot. Pra, jemi në këtë nivel, duhet të ndërtojmë me 3 pika një solet të pjerët. 2 pika do i vëmë në një kuotë, këtu ku jemi, 1 pik do i vëmë në kuotën poshtë ose lartë, që të dali, po themi, shelli i inklinuar, i pjerët. Dakord? Atër edhe njerë jam në rektangël, horizontal slab e oqa të qekun, po vendos pikën e parë, po të shikoni midpoint i më del vetë, pikë e parë, pikë e dytë, po ulem tani një kuotën poshtë, po vetë në kuotën 0. Dhe po vi këtu. Kjo tregon që është vizatuar, do e shkojmë dhe në 3D, po doli ky elementi këtu tregon që është mbështetur. Shkalla në dhe, po s'ka themel. Edhe kjo do zgjidhet çik më vonë. Un po vete prap në kuotën e shesh pushimit, këtu tek
1.75 dhe po ndërtoj tani rampën e dytë, pikë e parë, pikë e dytë, po vete lartë në kuotën 3.5 dhe po bëj dhe pikën e tretë. Po jap close tani, e të shkojmë pak në 3D, e po të shikoni është vizatuar. Mirë? Dakord. Po të shikoni dhe këtu është mbështetur në tra, pra skema statike është në regull, edhe këtu është mbështetur të trari transferus. Një nga problemet është kjo pika këtu tani. Pra duhet kapur kjo, e mira është të vemi në plan, në plan në kuotën 0, në kuotën 0, të kapim të elementin, të vem këtu të komanda supports, mbështetjet, që janë qernirat, tani keni base, fixed dhe pinned. Pinned do të thotë qernira e palëvizshme, kurse fixed, po themi, fixed në falë një shinkastrimi, pinned është qernira e palëvizshme. Mirë, me qënë se kjo është në gjatësi, ne po e vëmë me qernirë, pinned. Ok, close, po të shikoni u vizatua, jo, kundrejt është aji plinti, po themi, që vendosim ne poshtë, do më thënë, tek pjesa e semeli, do më thënë, edhe kur shkalla mbështetet në mes të soletës, edhe në këtë rast kemi plinta, pa tjetër do i tra ajo pjesa ku mbështetet. Ku është, normalisht, ku është dhe trari lidhës në dërmjet plintave, që këtu nuk vizatohet. Kaq kishim këtu, do më thënë, pjesë e shkallës është hapi fundit që mund të bëhet, dhe normalisht me të njëtin hap mund të vazhdojt dhe lartë. Dakord? Këtu tani kam baruar hapi parë, vizatimi strukturës, por është thjesht vizatim, nuk ka asgjë brenda, ka vetëm material edhe strukturë. Ne duhet të hedhim ngarkesat, pra hapi radhës është hedhja e ngarkesave. Vetë programi bën një pjesë të madhe të llogaritjeve vetë, qa është vizatuar aty, element betoni, tra, kolon, solet, e llogarit vetë, pra dead load e ka llogarit vetë. Nuk në, po të rinim ne, do donim 7-8 orë të logarisnim gjithë të elementet, peshen e këture elementet, do nëzirim volumetrit, peshen volumore, të nëzirim për metrë katror, pasaj të nëzirim si pas gjatsis, të nëzirim peshen dhe ta isnim, si ngarkes shpëndar. Në këtë rast, Eurocode-i ne na jep rekomandime për ngarkesën e përkoshme dhe për ngarkesën e mureve mbitrar, se mure ndarëse tullës kemi vënë. Mbitrar, ka s'ka mure, Eurocode-i jep një ngarkesë. Tani, për të kaluar tek ngarkesat neve, kalojmë tek loads, pra kemi këtë komandën loads këtu. Klikon aty dhe para fare është load types. Pra programi akoma nuk ka tipet e ngarkesave. Pra e para është dead, edhe pse e llogarit vetë programi, po nuk e krijuam ne këtë ngarkesën, ai nuk e llogarit. Po t'i japim run analysis, ai nuk llogarit asgjë. Pra number është numri i parë i ngarkesës, DL1 është simboli dhe dead është natyra, pra natyra e ngarkesës. Dhe po të shikoni structural, është ngarkesë strukturore. Dakord. Jep një add këtu. Edhe ushtua. Po të shikoni ushtua ngarkesa e parë. Tani te natura, kaloni tek live dhe është ngarkesa e përkohshme. Vetë programi e njef si kategori A, sepse vume Eurocode-in e te parametrat. E njef kategori A. Atëre jepi një add dhe kësaj. Doli dhe ngarkesa live, vini dhe sismiken. Këtu ka snow, wind, temperatura, aksidental janë shpërthimet, përplasjet, ne jemi të sismikja, mirë, dhe edhe. Këto tre ngarkesat do shtoni këtu, edhe do jepni close, mirë, ngarkesave. Mund t'i bëni një control, janë akoma këto ngarkesat. Do shkoni prap tani të loads, dhe loads definition, për të hedhur ngarkesat. Por para se të hedhim ngarkesat, ne duhet të selektojmë mirë elementet. Pra në përsoleta, ne do hedhim ngarkesën e përkohshme. Dakord? Kush është ngarkesa e përkohshme në përsoleta? Hë? E arruat më? Kush? Mobiljet. Mund të jenë muret ndarëse, muret e karton xhezit, mund të jenë njerëzit. Të gjitha këto janë tek ajo ngarkesa live. Tani, për të selektuar soletat, mund t'i selektoni një nga një, aty nuk është kaq e thjeshtë, ja unë po e klikoj dhe nuk e selekton, sepse duhet ta kapsh në një mënyrë të tillë, po shikoni sa shumë element kap. Kështu që keni një metodë më të thjeshtë, do veni tek edit, select, dhe ndjej tabel. Te kjo tabela do veni këtu, ku thot node, ne nuk do selektojmë njët, do selektojmë soletat, kështu që do vem tek panel,
Pra selection panel. Edhe njëra edit select. Tek select do vëm në panel, sepse panel janë soletat. Dhe këtu dolën gjithë elementët, po themi planar. Selektoni soletat monolite, ja u selektuan vetë. Dhe soletat me traveta. Ka që na duhet ne për të edhur nga kjesë ne për koshme. Dakor? Tani kaloni prap tek loads, edhe loads definition. Ja ku jemi. Para se të ishni nga arkesën, këtu mos lini nga arkesën sismike, shikoni pak këtu të cases, e shikoni këtë pjesën këtu, këtu duhet të zgjithni live-in, loads, pra live loads. Dhe të kjo tabel që doli, nuk do jeni as në node, as në bar, pra node është nyje, bar janë elementet, që është nga arkesë e shpërndar, ne jemi në surface, është si përfajsore, si nga arkesë, në përsoleta. Surface, e kemi të shpërndar linearisht, uniform planar load, e selektoni këtë. Këtu tani kanë x, y dhe z. Ne do hedhim është ngarkesë statike, do hedhim në z, gravitacionale, ëh. Kështu do vëmë te z, z është vertikal. Dhe me minus, sepse është gravitacionale. Eurokodi thot për ndërtesat vilat kryesisht, po themi deri në 3 kate, jep një ngarkesë 1.5 kN për metër katror ose 1.5 kPa. Nëse objekti po themi shkon deri në 5-6 kaç dhe kthehet në pallat, po themi, aty pasaj rri deri në 2.5 kN për metër. Në rastin e shkollave shkon deri në 6.5 ngarkesa e përkohshme. Ka shumë grumbullime njerëzish. Në rastin e stadiumeve pasaj mund të vëjë edhe pak më lart, mund të shkojë deri në 9 kN për metër. Nga përqendrimet të mëdha njerëzish. Ktu jemi në minus 1.5, minus 1.5. Global është kjo, add edhe apply. Po të shikoni uoth nga arkesa. E shikoni nga arkesa, ne oqa unë selektimi niku. Por ju mund të bëni një kontrol. Këtu poshtë, keni një load value dhe një load symbols. Po të klikoni load symbols, del load symbols dhe load value, del dhe nga arkesa. Pra ne shkojmë që kjo nga arkesa është hedhur, në çdo solet. E shikoni? Pra për kontrol kjo më shumë, i gjeni se kjo ju e ngarkon shumë modelin. Tani do hedhim dhe ngarkesa në përtrar. Kryesisht në përtrar vendosen muret. Mund të ketë dhe mure brenda solet, suoste kjo e para, janë marrë në konsiderat. Tani ka s'ka mure në përtrar, ne hedhim si ngarkesë të, sepse mund të jetë parapet, mund të jetë mur mbi tra, mund të jetë dhe mur që mund të shtohet më pas. Dakord? Kështu që këtu te selection prap, un po zgjedh bar. Pra bar do të thotë element. Dhe po zgjedh pak trarët. 30-50, 60-30 dhe 30-40. Pra i selektova gjithë trarët, e? Na ka ngel dhe kjo 30-70 që më duhet. Po, tani i kemi selektuar gjithë trarët, po vete në load, load definition. Këtu tani mos lini në live load, po kaloni në dead load. Pra, edhe pse ajo e ka logaritur peshën vetja këtë trarë, ne po edhim nga arkes muri që prapësh e për ershme. Dakord? Pra zgjidh një dead load në këtë rast dhe kaloni në bar. Dakord? Pra sepse po edhim nga arkes të shpërndar në aks tani, jo në si përfaqe. Pra bar dhe e para fare është uniform load. Nuk e kemi me tre këndsh, me kurbature, kemi të shpërndar linearisht, ja to që kemi marrë dhe në përleksione. E selektojmë të, vem prap si pas zetit, dhe këtu themi minus 1.2. Kjo është minus 1.2 deri minus 1.8 mund të vejnë. Në jemi rastin e vilave 1.2. Këto po të apni eurokodin 0, eurokodin 1, shikoni tabela pa fund aty që jep qaloj nga arkesa, shkanë ndërtesat si pas tipologjisë, deri të urat. Mirë, minus 1.2, kjo kilo newton për meter del këtu, pa kënde kemi të edhur nga arkesën, japi med, apply, dhe po të shikoni uof dhe nga arkesa e mureve. Close, close, prap. Mund e bëjmë i kontrol tani nga arkesave, janë edhur gjitha këto. Pra kjo është dead, po të vemi nga dead në live, hop, dollën nga arkesat live tani. Dakord? Pra pasi u odhën dhe këto ngarkesat, ne jemi në regull, po themi me ngarkesat statike, po kemi dhe ngarkesat sismike, kemi dhe kombinimet e ngarkesave. Vem të loads, dhe loads manual combination, do bëjmë një kombinim të ngarkesës statike me ngarkesën sismike. Do thonë ju pse bëjmë të ne. Mund të ndodhi që në 75 vjet të ndërtesës, nuk bia as një tërmet projektimi, bia në tërmetet vejgjën. Ama nëse bia njërë, ndërtesat duhet jetë gati ta përballoj. Kështu që ne e marrim në konsiderat, po themi që në projektim. Mund të qelloj që në 10 vjet bien 3 tërmet e projektimi, mbi 7 ball. Mund ndodhi që në 75 vjet nuk bie asnjë. Ama struktura duhet të jetë gati ta përballoj.
vemi dhe një lodhë manual combination. Këtu, kombinimi një, ULS do të thot ultimate limit state, logaritje si pas gjendjeve kufitare, thot Eurocode. Vem në OK këtu. Tani këtu, po të shikoni, del një tabel që thot dead load, live load dhe seismic loads. Po të veni në dead load, mund të jep një Eurocode, jep një faktor, pra e shumëzon me 1.35, sepse merë në konsiderat arisi këtë ngarkes nëse klienti shton mure. Dakord? Unë edhe mund të lë auto këtë dhe të kaloj me këtë shigjetën këtu, vetë kjo e merë 1.35, sepse ne e zgjodhëm Eurocode në fillim dhe logarit vetë ajo. Po të mos e këshim zgjedhër Eurocode, duhet e këshim vënë manualisht të ngarkes. Live loadsin, po të shikoni me këtë shigjetën këtu, e merë 1.5, pra e shumëzon me 1.5, sepse live do të thot mund të ketë një moment që mblidhen aty, si që bëktu ajo ceremonia, mblodhen 2000 veta në i zonë shumë të voglë, pra ndaj shumëzot me 1.5 ngarkesa. Edhe në vil mund të ndodhi që mblidhen gjithë njerëzit në i dhomë, 50 veta, po themi në i dhomë, që di qa bëjnë, punë e tyre, po që meret në konsiderat. Kemi dhe seismic loads, kjo e merë me një koeficient një, sepse seismikën e merë si pas nëzitimit të truallit, si do e vëm pak më vonë. Dakord? Japim apply, normalisht e mori tani, dhe pse bëjmë ne këtë kombinim, sepse kur marim diagramat e momenteve në fund, e marim njërë si pas peshës konstruksionit, pasa e marim peshës konstruksionit plus nga rkesë përkoshme, në fund e marim dhe të kombinuar me këto mbi nga rkesat dhe seismikën, që është rastim i disfavorshëm. Dhe nëse struktura i kalon gjithë të teste, po themi është në regull pasaj, nëse i kalon pas analizës. Pra japim apply dhe close. Mirë? Vem tani tek analizis. Analizis types. Këtu. Po të shikoni kemi ngarkesën statik linear të dead loads, live loads dhe seismic. Tani ne do shtojmë një ngarkesë të re, një analizë të re, tek new. Pra analizis types, new. Një, shikoni pak tani. Analiza modale, kemi dhe analizë sismike. Analiza modale duhet pa tjetër, sepse ne testojmë si reagon struktura gjatë një tërmeti. Nëse tërmeti vjen X, nëse vjen Y, apo nëse kemi kombinimet, vjen në të dyja drejtimet. Që është dhe rastim i keq. Keni parë dhe me mola, kur japim rotullim, bjen ato struktura. Ajo është kur vjen tërmeti në dy drejtime. Dakord? Dhe kjo modalja në jep deri në 12 kombinime se si vjen tërmeti. Dakord? Modal dhe OK, japëm këtu, po të shikoni ushtua kjo modal, këtu jep numrin e modeve, ka deri në 20 mode teorike, ne tre të parat në interesojnë, dhe në për këto lloj tërmete që ne kemi. Këtu mos lëvisni asnjë gjë dhe jepni OK. Ja ku doli dhe kjo modalja. Këtu kemi një tjetër new, kemi dhe një seismic. Seismic këtu me njerë doli Eurocode, ai që neve vumë në fillim. Japim OK. Tu tani ju do fusni ato parametrat që ju kam dhënë të afleta e parë, kur kemi firmosur, e mbani mend? Ju kam dhënë AG-n, nëzitimin e truallit. E ka në njëri me vete, fletën e firmosur. Të gjithë dhe unë juve ju kam dhënë një AG aty, që është nëzitimi truallit. Për shumë, ndryshe vjen tërmeti, po themi në Lezh, ndryshe vjen në Tiran, ndryshe vjen në Sarand. Dakord? Dhe ka mikrozonim që jep këto. Për shumë, ca nga ju në Tiranë kanë nga 0.24 deri në 0.27. Një në Durrës ka 0.31, ka pak më të lartë nëzitimin e truallit. Unë po marr të Tiranë 0.27 me mikrozonimin e vjetër. Ground type, prapja u kam dhënë tipin e truallit. Cave B, cave C, cave D. Po zgjedh D-n. A-ja është bazamenti më i mirë, shkëmbor. E-ja është më i dobët, është balt. Do të thonë ndërton në Baltra. Aty duhen pilota. Është i bazamenti Venecës eja. Këtu spektri është spektri elastik ose i projektimit. Spektër projektimi do të thotë tërmet projektimi, që mund të bjerë njërë 50 vjet ose njërë 75 vjet. Me probabilitet që mund të përsëritet edhe në 10 vjeçar. Drejtimi horizontal i tërmetit dhe type njëshi. Ju kam dhënë dhe tipin unë e tërmetit aty. Dakord? Ky është dhe faktori sjelljes, nuk jemi marrë me faktorin e sjelljes, lëreni diku te dyshi, kjo merret me duktilitetin, është pak e ndërlikuar për ta diskutuar, dhe llogaritet kjo me formulë, e jep lënda e sismikës. Ne kemi në program lëndën e sismikës dhe kemi trajtuar, por nuk kemi një llogaritje, siç kemi një statik. Mirë, pasi keni bërë këtë, po themi hedhjet parametrave tua, jepni OK.
Dhe po të shikoni doli tani tërmetin në tre drejtimet, në x, në y dhe në z. Në z janë driftet pasaj që bën struktura gjatë tërmetit. Mirë. Këto janë ato elementet kryesorë që ju duhet të rregulloni para se të bëni këto calculation. Mirë. Mund t'i bëni edhe një kontroll juve strukturës, po jap një klozën kësaj. Tu jemi në plan. Këtu si për keni generation of calculation model juve. Unë po kaloj edhe njërë tek analizis. Ha, mo. U mërzit njëri, më duhet tha që nga e vështirë. Shko ka shumë i vështirë prove. Po, kur e dëgjon nga rruga, është që ki vështirë. Po, kur futesh që e bëngë shumë hapa, sapi shumë i letë. Po, edhe nuk dhe më rruga. Kush është, mo, Adni? Po, po. Pra, pasi jemi në këtë hapin këtu, po themi, po kalojmë në calculations. Shikoni pak tani, tani bën llogaritjet, bën gjithë llogaritjet me dorë, ato që bëjmë neve në tabel. Ne për një trajë bëjmë, ky bën për 30 40 trajë, për kolonat, për soletat, bën për 50 60 element njerëz llogaritjet. Tani hapi më i rëndësishëm është ky këtu. Nëse neve na del number of errors 0, ja hodhëm. Mbaroi. Po themi kjo pjesë. Po doli një, qoftë edhe një error, do e nisim nga e para. Mirë? Kjo po ju doli 0 errors, jeni në regull, dhe më thënë. Ka raste që mund, sidomos, vjetë, po themi, kështë shumë student që ishte një grup, po themi, ata e bëdhe 7 error, prapi dilte një error. Në njërë ta tregon, në njërë ta tregon, edhe kur ta tregon, ti e modifikon, e ti e për një error tjetër, pasaj. Po të ndish një apa, ta shu, si që ta shu, nuk ju në zjerë error. Mirë? Ka dhe warnings, to warnings nuk ka probleme. Kurse errors është problem, po doli errors na nxjerr gabime në epjura. Dhe imagjino të bësh një gabim në diagrama, në armime apo në seksionet e elementëve, ka probleme të mëdha. Atëre un po jap close kësaj. Dhe tani vjen faza, po të shikoni kjo krijoi dhe elementët e fundëm në strukturë. Kjo është metoda elementëve të fundëm. Nuk është metoda po themi statike ose metoda që ne ndjekim. Metoda statike është ekuilibri statik. Kjo është metoda kompjuterike, e bën ekuilibrin statik nëpërmjet kalkulimeve të algoritmave. Po të shikoni dhe soletat gjitha janë kthyer në element fundëm, janë kthyer të kuadratët e vegjël brenda soletës. Mirë. Tani pasi mbaroi po themi ky hap, ne duhet të nxjerrim rezultatet. Për nxjerrjen e rezultateve themun ta bëjmë orën tjetër. Mirë. Bëjmë një pushim. Mirë, atëherë kthehemi pak tek modelimi, mirë? Atëre pasi e mbyllëm me sukses dhe kalkulimin llogaritjet, pa error, domethënë tani mund të shikojmë pak diagramat. Dhe normalisht kjo puna që u bë deri tani, juve do ta përmblidhni, domethënë hapa sapi me screenshot në një relacion. Mirë? Pra që nga hapi 0 te vendosja akseve deri te nxjerrja e modelit 3D të ndërtesës. Pra është pjesë e relacionit teknik, domethënë tek pinapi i dytë. Do në faza është kalkulimi, logaritja. Dhe juve, javën tjetër, hajdeni të gjithë me një fletë të projektet që unë t'ju caktoj një aks që të logarisni trarin, këtu nga program, jo me dorë. Po të projekti pra jemi. Të projekti, tim duket akoma se ke kapur për qa bëtë fjallë. Ska gjë, kjo është të projekti. Dhe të projekti, fazet dytë është digitalizimi dhe fazet dytë, fazet tretë, po themi, hynë këto, qa bëm sot neve. Pra ne vërtet kemi nisur të bëjmë një projekt, kemi marrë një projekt të arkitekturës, kemi bërë një paradimensionim, që në gjitha ato që keni bërë, që në paradimensionim. Pasi kalon me sukses kjo faza, themi që projekti është në regull, apo ka gabime, ka deficienca, mund të përmirsohet, apo është super në regull dhe mund të ulen pak elementet për të nxjerrë një preventiv më të mirë. Tani neve kontrollin e parë fare janë epjurat. Epjurat llogariten me dorë dhe ne do hyjmë tek detyra e dytë të llogarisim me dorë. Ju si detyrë këtu përveç modelimit dhe analizës sismike keni për të nxjerrë epjurën e sforcimeve të momentit përkulës për një tra, për një ram, një aks.
Dhe këta aksin do ja u caktoj unë radhën tjetër. Mirni gjithë nga një flet, çdo grup një flet projektit, ju caktoj unë ka aks keni për të llogaritur në program. Dakord. Dhe do përfshihet kjo tek puna që ju do bëni. Pra gjithë to çka unë fola janë pjesë e modelimit dhe analizës sismike. Dakord të objektit. Para se të kaloni pasaj të detajet e fundit projektit dhe renderat që bëhen, do të kaloj këto hapat njërë. Pasaj vjen, po themi, modelimi tjetër. Kjo është pjesë e modelimit BIM. Tani, tek results, ne kalojmë të diagrams, for bars. Pra, diagramat janë epjurat. Epjurat që tregojnë sforcimet. Mirë, në bars për ramat. Pra, to marim fillimisht. Ne pasaj marim dhe për soletat. Pasaj shikojmë dhe deformimet nga sismika. Dakord? Dhe një trap asaj do e merrni dhe ta llogarisni siç do e tregoj unë këtu hapa sapi. Pra dhe një results diagrams for bars. Del një tabel këtu. Te kjo tabela, kjo NTM-ja këtu janë gjithë ato epjurat që ne na duhen për ramën, por fillimisht do vëmë te parameters. Pra çka kërkojmë ne të nxjerrim nga programi. Diagrama duhet të jetë me labels, pra të tregoj dhe madhësinë e sforcimit. Për shembull, sa kilonewton er metër është momenti. Mirë, në çdo pikë të trarit që neve na duhet. Edhe një herë, pse na duhen epjurat neve? Pa epjura nuk bëhet armimi. Po zvum armim, ajo struktura nuk qëndron fare, jo më të përballoj tërmetin. Mirë? Kështu që ne na duhet dhe madhësia e epjurës, jo vetëm forma. Forma na duhet se në ato zona ku ka shumë sforcim vendosim më shumë armatur, në ato zona ku ka pak vendosim armatur, po montuese pak. Mirë? E dyta, zgjedhim vlerat pozitive dhe negative me ngjyra, pra diferent, të diferencuara, me plus dhe njërë janë sforcime nga tërheqja, me minus janë sforcime nga shtypja. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse në një tra, në zonat ku ka sforcime nga tërheqja, betoni nuk punon, do të vën shumë armatur. Në zona ku punon në shtypje betoni, 80% e mban vet, 20% do armatur. Mirë, prandaj duhet diferencuar me ngjyrë kjo. Dhe field, këtë mund ta lini ose me vija, siç janë epjurat klasike që bëjmë me dorë, ose field është me hetsh, e mbushur. Mirë, këto treja selektoni ju dhe kaloni tani te NTM-ja. Momenti për kulës është më y-i. Pra për kulje si pas aksit y-i, për kulje, që marin trarët. Të gjithë trarët marin për kulje, edhe trarët që kemi këtu kanë për kulje. Po të vësh teodolit, shikojnë që ka një ullje me të dhjetat e milimetrit. Nuk kapet me sy. Pa dhe rastin e dursit që tregojnë që dukej me sy ullje, aty kanë mbaruar trari, nuk rregullohet më. Mirë. Pra më y-i, para se t'i jepni apply, këtu zgjithni ngarkesën, dead load. Pra, sa përkullet trari nga pesha e vetë, qa momenti ka, dhe jepni apply. Pas i keni dhe në apply, këtu për momentin nuk duket gjë. Normalisht mund t'a kthejmë këtë në 2D të tilë, dhe t'a kthejmë në XZ. Pra dhe njërë më y dhe apply. Ja ku janë epjurat. Mirë? Në parameters edhe njërë nuk i ka ruajtur këto, se nuk dhash apply unë, differential dhe field. Apply, tani i kemi dhe me madhësi. Kjo është epjura që do nxjini për ata aksi unë do ju caktoj. Mirë, për shumë kjo është aksi A këtu, unë po vete të aksi tjetëri A këtu. Shkoni pak epjurat e sforcimeve nga përkulja pa futur në lojë sismikën, vetëm nga pesha vetjake, e strukturës, që e logarit vetë programit. Dhe shikoni pak, te kjo mbështetja këtu, ne kemi një moment 11, minus 11.98 kilonewton er metër. Mirë? Po të shikoni unë dzirë dhe me të kuqe momentin më të masë në përkullje. Kjo nuk është përkullje e trarë, kjo është sforcimi nga përkullja. Sforcim do të thotë lidhet me deformimin, qarje, plasaritje. Po doli me të kuqe, kjo ka probleme trari, do më zënë aty. Mirë? Pra mund të rritet lartësie trarit ose kërkon sasi më të madhe armature. Ndërsa me jeshile normalisht tregon dhe një vlerë, po themi të një momenti në mbështetje brenda vlerave të lejuara. Është e madhe, por është moment po themi në mbështetje dhe përballohet vendoset armatura aty. Dakord? Ktu dhe një nuk do të thotë që ne jemi gabim me këtë vlerë me të kuqe. Do të thotë që ki kujdes këtu te armatura dhe programi të sugjeron një armim vet. Në semestrin e dytë do i shikojmë këtë, se do mësojmë një çfarë thotë Eurocode për armimet. Ne kemi punë deri te nxjerrja e momentit këtu. Dakord? Mund të vëmë dhe në drejtimin tjetër tërësor në YZ. Ja, të shikojmë momentet në drejtimin tjetër. Dhe të esim si pasakë, ky është aksi 1, ky është aksi 2, ky është aksi 3, ky është aksi... Juve mos u ktheni më këtorë, mirë, e do merë një munges, nuk ka kështu dalje e yrje. Dakord, pra momentet në këtë drejtimin tjetër.
Dakor, të strukturës, sepse varet në çfarë drejtimi ju caktohet juve. Normalisht në relacione teknike që çojnë në bashki për të marrë lejen e ndërtimit vendosen gjithë akset me epjurën. Dhe më poshtë jepet edhe specifikimet e Eurokodit dhe në fletët e vizatimeve pasaj lidhet epjura me armaturën. Dakor. Kështu që në këtë mënyrë ju do nxirrni tek projekti juaj dhe momentin. Mund ta nxirrni edhe në 3D, ja këtu tregojnë gjithë momentet e strukturës. Unë skemën e kam kthyer në skemë statike, po shikoni moment ka në dyja drejtimet se dhe rama është hapsinore. Mirë? Po të kalojmë tani te diagrama, ne mund të marrim epjurën e dytë nga forca prerëse. Pse na duhet neve forca prerëse? E kemi thënë sa e sa herë, keni bërë madje dhe ato relacionet, sa i këshin qarat, e këshin bërë shumë interesant, ato leksionin 56, sa të tjerë, kodë do më thënë. Gjithsesi, për qana duhet neve forca prerëse, e pjura e forcës prerëse, para se ta klikojmë. Hëmë, ha, juve të tre këtu. Hë, e kemi thënë një 3-4 herë. Po për stafat, më për stafat. Pra, momenti për kulës na duhet për armaturën gjatësore në përtrarë dhe në për kolona, forca prerëse është forca sismike. Dhe mbajnë stafat, pam kolona në dursh të qara, se s'kështë stafa. Pra, po zvum stafan edhe sidomos ku janë zonat kritike, normalisht ja t'ja u tregoj unë tani pse janë qara të kolonat në dursh. Kjo është tek fëzeti. Apply. Shikojni tani ta kthej pak në... Shikojni pak tani. Në përfundet e trarve, shikoni se si rritet forca prerëse. Ndërsa në mes, s'ka, vjen pothuajse zero. Prandaj dhe trarët apo kolonat, po themi, në këtë rast jemi tek trarët, çajnë nëpër skaje. Sepse aty është forca prerëse maksimale, forca sismike maksimale, dhe pikërisht aty duhet vënë zona kritike, stafa të dëndura shumë. Po nuk u vënë stafat e dëndura dhe të kthehen ato gangxhat me 45 gradë, çajnë to, ja, kjo është sforci për kthehet në deformim. Sigma baras epsilon, do të thotë deformim çarje. Po nuk morë masa të vëmë armaturë. E normalisht u jep edhe me vlerë. Po kjo është vetëm nga pesha vetjake. Pra FZ-i është për forcën prerëse nga pesha vetjake. Po kthehem prapë te momenti unë tani. Apply, por po kaloj nga dead load, po vetëm në live load. Shkoni ul momenti. Ul sforcimi nga ngarkesa e përkohshme. Dihet që struktura ka peshën më të madhe, jep moment më të madh. Live load i bie sikur struktura të mbaj, mos ketë fare strukturë, po them ti jetë imagjinare dhe ketë vetëm peshën e banorëve apo të orendive. Ull këj momenti që ishe 70 e ca kilo njëton er metr, u bë 20.08 kilo njëton er metr. Forcë er kra, momenti, dakor? Sforcimi. Tani shikoni pak, po të kalojmë në kombinim, atë kombinimi që futëm të përershme në er 1.35, të përkoshme në er 1.5 dhe sismikën. Shikoni si u rritën këto, nga 70 vajti 129 kjo, 129 kilo njëton er metr. Kjo me syrin ti mund të kërkoj 8 fi 20, ose 6 fi 20 në pjesën e poshme. Ndryshe kjo merë plasaritje. Edhe nëse nuk merë plasaritje kur të ndërtojmë, por a i tërmeti projektimit, kjo do qajet. Mirë? Dua interpretim dhe nga ju për rastin tuaj për këto raste. Dakord, kjo është pjesë e analizës, do më thënë. Këto janë kalkulime. Do shikoni të detyre dytë që vetëm për të bërë një tram mund bën 4-5 faqe logaritje. Vetëm për nxjerrje epjurë. Tu dalin me mira e pjura që ne duam dhe logaritet i bën vetë programi. Do të tregoj unë dhe pjesë të logaritjeve që je programi për një tra. Dhe do shikoni të detyre e dytë që do e bëni me dorë së sa i gjatë është për të logaritur momentin të një tra. Pra shikoni pak me kur meret në konsiderat forca sismike se si lëvizin e pjura. Pra me kombinim. Mund meret pasaj dhe vetëm pjesa e sismikës, normalisht tu është vetëm, po themi, kur vjen tërmeti një drejtim pa e kombinuar me ngarkesat. Normalisht kjo është një goditje bosh, po themi, e strukturës. Kjo do të parë vetëm në deformim pjesa e sismikës. Ndërsa në kombinim është rastim i disfavorshëm. Pra, neve na intereson momenti kur kombinohet ngarkesa statike e konstruksionit, ngarkesa statike e ngarkesave të përkohshme dhe forca sismike në kombinim të treja. Po të kalojmë te forca prerëse, apply. Mund të shikoni tani që janë arritur dhe këto, shkoj pak këtu vetë 143. Shikoni pak, pse vjen kaq të vogla te ky pozicioni këtu për shembull, edhe pse shumë i ngjashëm me këtë. Këtu vetë 143, këtu vetë diku 7.8. Kush më thot? Ne vum një mur aty. Muri është shear walls, muri punon në prerje, merr ai gjithë forcën sismike.
dhe lehtëson fare. Prandaj preferojnë mure në ndërtesa të larta. Nuk ka ndërtesë të lartë pa nukël ashensori me beton dhe mure perimetrale betoni. Madje format më të mira për ndërtesa të larta janë tubi brendshëm betoni, tubi jashtë betoni, komplet. Të bën çarje të vogla. Kemi parë ndërtesa, shumë ndërtesa, po them që kanë Tiranë janë me mure betoni dhe nga jashtë. Kanë vetëm çarjet e dritare dhe vetratave. Muri është elementi më i mirë për forcën sismike, sidomos kur është afër bazës. Mbi 20 katë pastaj kthehet në problem muri se rrit inercin, rrit momentin muri. Thith forcë prerëse, po rrit momentin. Pra do nxirni dhe juve diagramat për një nga akset që do ju caktohet me dhe me inkomendon, siç po bëjmë sot. Nga forca prerëse un po kaloj edhe te FX-i tani. FX-i është forca aksiale ose N-ja. Forca aksiale, sa mban kolona ngarkesë. Shikoni pak, kjo kolona në aksin 3. Shikoni pak, sa e ka ngarkesën këtu sipër, fillon me 191.3 kilonewton, që i bie diku te 19 ton, pra diku te 20 ton, dhe shkon në 92 ton në katë përdhe, sepse rritën dhe ngarkesat e kateve që merë kolona. Prandaj kolonat në mes në jërë bën më të mëdhaja se sa kolonat ansore. Se marrin më shumë ngarkes nga soletat. Pra kjo është një kolon, kërkon shumë armatur, dhe më thënë, me 92 ton nga rkes, kërkon armatur. Edhe kolonat, po themi, që kanë pak, për shumë kjo kolona këtu, është e njëjta kolon. Dhe ka diagramën shumë, po themi, të vogël. Normalisht mund tjetë nën minimumi konstruktiv, pa mas të le eurokodi, thot minimumi, 8 fi 16 do. Dhe ju i kështë vizatuar dhe 3D këto, atje të e fletoria. Po si duket vetë me keni vizatuar, nuk e keni mësuar mirë pësenë. Unë duaj që kur vizatoni të mësoni dhe pse. Aty brenda ka logjik projektimi, nuk është se ka vetëm vizatim. Dhe kur vem në struktura shumë të larta, ju keni parë pasaj që një kolon 60-40 reduktohet në një kolon 20-30. Pikërisht për këtë arsye të diagramave. Ska ngarkesa, ajo ulet, po themi kolona reduktohet dhe lidhet me armim të inklinuar. Dakord? Opresor, më falni. A mund të futem nga arkiola se jemi të dyja bashkë, tani e kemi bashkë mësimin se... Po futu, pa mira. Në rregull, faleminderit, pafshim. Profesor, edhe unë me Nicole Sinjarin. Ore, mos keni ndonjë pyetje për këto juve. Apo i kuptu të? Ka problem? Jo, problem s'ka, po këto, i kuptuat. Po i dëgjojmë. Në rregull. Po përpiqemi. Mirë, në rregull, pa mira. Pra, kemi futur në këtë rast, kemi nxjerr ngarkesën që marrin kolonat. Pra, ju keni punë me MY-in, me FZ-in dhe me FX-in. Mirë? Po ta kthejmë pastaj edhe në 3D këtë, e shikoni që këtu jepet në dy drejtime e pjura, diagrama. Në FX-i kemi dhe FY-in në plaj. Ja, për shumë në këtë rast, ja ku e kemi e pjurën të, të dhe në dy drejtime. Por kujdes, sepse këtu kemi ngarkesë sismike, kemi si pas kombinimit. Neve kur bëjmë logaritën e kolonës në simestrin e dytë dhe juve keni një avantazh si vjet që po me këtë mod, me këtë program do punoni dhe në simestrin e dytë domethënë. Kurse ata mësuan etapsin në simestrin e parë, pastaj kaluan në robot dhe etapsi pak më ndërlikuar në nxjerrjen e epjurave. Kështu që me një përsëritje në simestrin e dytë jeni gati për ta bërë modelin prap aty ku do merremi dhe me armime drejt për drejt. Sepse në simestrin e dytë ne e fillojmë nga kjo fazë dhe vazhdojmë pjesën tjetër. Pra e vazhdojmë këtu ku e lëmë sot. Dhe ecim, vazhdojmë me armaturën. Mirë? Çekojini këto iqini dhe jepni apply. Pra ikën këto. Tani, ne duhet të nxjerrim dhe diagramën, po themi, të momenteve në solet, se soleta ka armaturë, ka zgara. Si dalin ato? Ka momente dhe aty, ka sforcime. Ka sforcimin që mund ta marrim më vete, ka dhe momentin që mund ta marrim më vete. Po të veni tek rezultatet, keni MEPS këtu. MEPS janë, po themi, gjurmët izobare të gjurmëve të momentit në solet. MEPS këtu. Ja ku jeni. Tani këtu keni stresis me S, si pas X-it, dhe të bëni apply. Ja shikoni pak tani dhe gjurmët të po themi të sforcimit në soleta dhe në mure, se të dyja plaka janë dhe horizontale dhe vertikale. Shikoni pak në mure. Qa është kjo ngjyra e kuqe? Sforcim nga shtypja, dhe me blu sforcim nga tërheqja. Normalisht të mund të nxirni dhe values, vlera, të apply. Ja ku janë vlera. Sa është sforcimi lejuar? 1.1 megapaskal është. Pra po kaloi 1.1-shin kemi probleme, po të shikoni këtu janë të vogla, minus 0.3, 0.04,
minus 0.01, mund të kemi dhe në i vlerë që e kalon atë, po të shikojmë këtu, duhet parë me vëmëndje kjo, nëse kemi në i zonë që e kalon atë. Shikojt ngjyra njërë, dhe kur është kjo lloj ngjyre nuk ka problemet më dha, kur është kjo e theksuara këtu janë më të mdhaja. Normalisht të janë zorat në mure, kam shumë probleme kjo, mund të kthej dhe pak në XY-un këtë. Ja soletat. Ja, ka dhe të soletat një zonë. Shikoni pak, pse ka këtu kjo? Këtu mbështetet rampa e shkallës, e? Dhe pikërisht ku mbështetet rampa e shkallës, imagjinoni në mosketë edhe tra aty. E, për dridhet, mbaron pasaj. Prap në vlera janë të vogle, do më dhe nësh një... Edhe pse unë një akputa qik që të nxirja të keq, prap është projektimi mirë, mund të projektohet shumë kështu kjo. Edhe pse unë e bëra vetë kisha qik keq projektim. Mund të bënim shumë mirë më mirë në orientimin e kësaj strukture. Gjithsesi logjikën e pati, nuk e vura unë, e vura simetrike strukturën. Pra, në i vënd vura shkallën, shkalla punon si bracing, se është e pjerët, vura dhe murë këtej. Në pozicionet të ndi vura konsula, që punoj si kunder pesha. Pra, ka logjikë, po ka pak jashtë qëndër si doja vetën që të kishte. Dhe shikoni, këtu i zonë të shtypur edhe pak fare zonë të trequr këtu. Mirë? Po të vendosun shkallën, rampën e katit cipre balancona, se jep dhe e ngarkes, unë nuk vura këtu në këtë rast, lartë. Dakord? Kjo është si pas x-it, po të vem si pas y-lonit, do ndryshoj drejtimi. Prap të shkallë angeli, por ka ndryshuar drejtimi si pas y-lonit. Pra kjo është forcimi si pas y-lonit, e? XY-lonis nga duhet, se është tangenciali në këtë ras, po të momentet nga duhet, momenti si pas x-it, apply. Kjo është tani diagrama me cilë ne bëjmë armimin. Ajo ishte vetëm për qarjet, soljetës të betonit, kurse kjo është për të vendosë armaturën. Kjo është drejtimin x, pra vendosim, po dhemi për të vendosur, zgara ka armaturë në x dhe në y. Për në x ne shikojmë momentin x. Për në y, normalisht e eqim nga x dhe vëm y dhe del në drejtimin tjetër, ja shikoni në gjyrën tani. O, po këse në drejtimin tjetër. Pra kjo ka logjikën e zgarave që vëm ne. Pra zgara ka logjikën e momentit. Çdo gjë ne kemi thënë në strukturë, në konfigurim të strukturës, në gjeometri, në armaturë, të kurat, të këtynelet, në megastruktura, është jeshtë e pjur momenti. Pra forma me mirë, si që thamë dhe të kula i fel, qa është e pjur momenti? Edhe armatura, qa është e pjur momenti? Pra çdo gjë ka të bëj me momentin, dhe sidomos momentin nga sizmika, në vënde sizmike, ose nga era, në vënde ku ka erë, kur janë strukturat larta. Dakord, edhe këto duhet t'i dokumentoni dhe t'i komentoni. Unë po jesh këto tani, do shikojmë pak dhe një. Po themi, shikojmë pak ato modet e lëkundjes, e gjatë eventit sizmik. Tek results, do veni prap tek maps, do më thënë. Por këtu do veni në deformation, prap të maps jemi, ja? Do shikojmë pak shape-in e soletave si lëviz gjatë eventit sizmik. Deformation, active, këtu jemi të kombinimi një, dhe apply. Shikoni si shdeformuar të një soleta. Nuk e di, shikoni. Normalisht tu është e zmadhuar, ka dhe shkallën kjo, nuk është në shkallë reale, do më thëmë, por të regon zonat, për shumë, këtu kemi një ullje 1 cm të soletës, të e soleta 8 metra që kishim. 1 cm e shumë, nuk është e ullet nga ngarkesa statike. Në rastin e sizmikës, kjo solet ullet dherë një 1 cm, pra ndaj dhe arinat ata shikojnë pak kur ullet. Mirë? Kjo është si pas kombinimit një, po të vëmë si pas nga rkesës në të peshës vetjake, ullëm të shkon, ullja me madhe, vetëm si pas nga rkesës konstruksionit, është gjysë centimetri, 0.5, kurse në sizmik vente deri në 1 cm, të ullja me madhe. Dhe shikoni që dhe forma tani e deformimit është me vogël, mirë? Ne mund të vëmë pak të modalja tani, që në intereson më shumë, dhe të modalja këte i anash, keni një tabelë, që jep modet e lëkundjes, modi i parë. Ky është modi i parë i strukturës, që do të thotë tërmeti i strukturës i vjen në drejtimin x. Ti e pa këto nga rkesa të këtu. Dhe mund t'i japim dhe një start në kësaj.
Tani mund shikoni se si lëviz kjo struktura gjatë eventit sismik, do më thënë. E shikoni shpo lëviz? Kështu do përdridhe struktura në modin e parë. E pa, do më thënë. E i dha një simulime 4-5 sekonda. Po të dhëu në modin e dytë, dhe të japë një plaj, do shikoni tani një tjetër drejtim, po të vitë të rëmetin drejtim y. Në ypsilon, kjo ka një konfigurim më të mirë, do më thënë struktura. E shikoni, tani si po lëviz struktura në drejtimin ypsilon. Ka më pak zhvendosje në drejtimin ypsilon. Qa do të thotë, do më thënë deformimi strukturës? Do të thotë zhvendosje. Si reagon struktura gjatë eventit sismik. Normalisht kjo shumë ngarkuar tani modeli. Normalisht kërkon kompjuter shumë të fuqishëm që t'japja të simulimin, po themi, e je pak me ngecje, do më, sepse kërkon një, po të keni një desktop, për shumë shumë fuqishme, ose një workstation, e nëzirë këshu ajo, tamam, do më. Ma dje tabzi e nëzirë dhe me muzik të, kur vjen ajo lëkundja sismike. Për fatë kejtë kjo e nëzirë pa muzik. Kemi dhe modin e tret, t'japim një start. Ky është modimi i rezikshëm, që ndosë për dredhja, rotulimi, kur vjen në dy drejtime, forca sismike. E shikojnë pak tani. Kjo është pak problematike. Shikoni që kthehet njërë këtej, sidomos ky kati i dytë aty. Aty ndodhin dhe e nxori një metkuqe këtu. Kjo është çernier plastike, dëmtohet domethënë. Në një simulim të tillë. Po. Mund të hiqni ato shifrat, numrat larë që të shikojmë mirë si lëviz struktura? Do e shikoni kur të bëni atë modelin tuaj mirë. Okay. Sepse sado të ashtu unë nuk kjo jep një lëkundje të vogël domethënë strukturës. Mirë. Mirë. Praktikisht duhet ta ishim këtu neve këtë tek. Pra tre modet e para ju do i bëni një screenshot dhe normalisht do shikoni se si reagon në tre modet e para. Ka dhe diçka tjetër, për shumë po të kaloni juve jo në 3D, po në XZ. E këtu mund t'i shikoni pak më mirë për shumë, shikoni pak si ka lëvizur kjo pika këtu lartë. E shikoni pak kjo taraca e objektit ka lëvizur gjysë centimetri gjatë eventit sismik në modin e tretë. Dhe shikoni në nivelin 0 është 0, do më dhenë themeli këtu nga aksi mund këtë lëvizur 0.02, se një shumë pak, është aty është nivelin inkastrimit, po shikoni pak, aty ku shvendosja është 0, aty është momenti maksimal, kurse ku shvendosja maksimale, aty s'ka sforcim, rëndaj dhe në përpalata, ta të katit të 12 e ndjenjë spostimi shumë, po s'marin qarje, plasaritje. Ta të katit parë, të katit dytë, këta marin qarje. Këta nuk shikojnë lëvizje, këta shikojnë kur i qatë muri. Dakord. Dhe normalisht mund të shikoni dhe në këtë, po themi pozicion. Ja, këtu, normalisht tu jep 3 dëna, ja ku ka qenë aksi, ja ku ka ardhur, dhe më thënë. Mirë. Dhe këtu mund të jepni dhe një, po themi start ju tjetër, për të parë pak se si lëviz kjo. Tu shikojt më mirë tani, e shikoni? E shikoni apo jo? Ja, këtu shikoni se si lëviz, do më thënë, këtë kati fundit. A e shikoni? Po. Tani po. Mirë? Normalisht kjo është, po themi, hapi i para fundit që ne bëjmë në program. Para se të vemë, po themi, dhe tek hapi fundit, do nxjini dhe i tabelju këtu. Do nxjini një tabel, këtu tek results, advanced, dhe model analysis. Të tabelën do e nxjini në Excel, mirë? E nxjini në Excel, klikoni me djathtën këtu, conversion to Excel, desktop, jepni një model, një, edhe jepni një save, edhe kjo e konverton, do më thënë në Excel. Është kjo. Të do isni pasaj në Word, të kërelacioni. Mirë?
e nxjerr të tillë kjo. Këtë mund ta nxjerr edhe të formatuar, domethënë. Ta nxjerr edhe të formatuar sipas tabelës. Dakord? Mund ta nxjerrni edhe me screenshot. Këtë duhet ta nxjerrni edhe në PDF kjo. Ja, ka këtu screen capture, domethënë. Ka dhe table ta nxjerrsi tabelë të formatuar. Unë e bëra direkt në Excel dhe ja nxjerr vetëm data, të dhënat. Tani këtu ka diçka. Perioda e parë lëkundjes së strukturës time është 0.66 sekonda. Pra perioda e lëkundjes. Pra fillon dhe lëkundet ajo në më pak, po themi se një sekondë, mirë. Ka dhe perioda të lejuara të lëkundjes. Pra në këtë strukturë, kjo lloj periode është më e lartë në syrin tim. Ju akoma nuk e dini, se nuk i keni bërë llogaritet e seismikës. Dhe vetë konfigurimi që bëra unë, doja të dilte vetë pak më i lartë ky modi i parë i lëkundjes. Këtu ka dhe diçka tjetër, ne mund të shikojmë zhvendosjet, po themi strukturale, frekuenca është këtu, kjo është i pas x-it, kjo është i pas y-lonit. Këtu kemi përqindjen e masës, do më thënë, nëse neve kemi bërë një strukturë, nëse ne kemi projektuar një strukturë simetrike, nuk mund të kemi 22% me 12% masave, do kemi 50 me 50%, pra 50% e strukturës punon x, 50% e strukturës punon y-lon. Dakord, unë vura kolona L, vura në cep, vura një mur këtej poshtë, andaj zvura fare, prandaj edhe kjo nuk është e balancuar. Pra edhe pse arkitektura mund të jetë të çrregullt, ne kemi thënë kolonat dhe muret të jenë të balancojnë njëra tjetrën. Unë andaj vura konsola, këtej vura mure me deri në far pike qëndron logjika, por ka probleme sizmike. Mirë? Kaq me këtë pjesë, kthehemi pak edhe tek pjesa e fundit. Pasi ju keni zgjedhur, po themi atë trarin në llogaritje, unë po kthehem pak prapa tani. Pa pasi kam strukturën, po them që më duhet, po themi kam për të marrë në llogaritë një nga trarët. Trarët i keni këtu anash, e bims. Ja ku janë gjithë me numër. Jo këtë trarin, do marrim një këtu poshtë. Ja këtë trarin këtu do marrëm. Që është dhe i tra 30-70. Pra këtë trarin këtu në duat të logaris tani. Normalisht ta qoj dhe drejt në zjerje së armaturës. Por më duhet momenti shumë i detajuar për këtë trarin. Ne nëzorë momentin global, ka dy loj momente, shdo më thënë. I njëti moment mund të nëzirët vetëm për një tranga nga ngarkesa. Si që do nëzirën tani, mund të nëzirët dhe në global nga struktura. Kure shikon në detaj, ka të tjerë element që bëjnë diferencen. Dhe pas që keni selektuar, këtu keni një komandë. Provided reinforcement. Tu bëhet llogaritja e vetëm këtij trari, jo e gjithë strukturës. Mirë? Tu bëhen ato llogaritje që bëjmë ne tek detyra e dytë. Tu tani bën kalkulimin, kjo bëhet llogaritja këtu e këtij trari. Atëra simple cases lëreni këtë. Nëse nuk e keni të çekuar këtë të dytën, se ndonjëherë nuk del kjo, automatically run calculation, çekojeni dhe jepni OK. E prisni, sa të vej 100%. Tani mbaroj logaritja, dhe do në nxjerrë rezultatet. Tani ky është seksioni tërthori këtij trarit, pra e ka nxjerrë vetë programi më vetë, atë i selektova. Mirë, mbi këtë bëhet dhe armimi, që neve bëjmë. Pra këtu është BIM view. Këtu jemi BIM diagram, këtu është momenti shumë i detajuar, të moment do nxjerrni ju. Ja momenti i detajuar, për shumë po të vini këtu, ju të regon që momenti është 93.96, momenti maksimal, capacity, ka design dhe capacity. Design ka 2, 2.25 dhe 28, 28 është më i madhi që ne marim me minus, kurse capacity është 93, është marim konsiderat dhe sismika, momenti pasi ka ndodhur tërmeti. Pra ndaj dhe këtu ka disa vlera momentesh, kur klikojmë në mbështetje. Në apsir, po të vemi, momenti nga tërmeti është 122 kN/m, pa tërmetin është 101 kN/m. Mirë, dhe në mbështetjen e dytë, pikërisht tu ku është muri, ullet pak momenti, shkon në minus 67 kN/m dhe minus 93.97 kur bje tërmet. Po të shikoni kur bje tërmet, ju jep dhe 93.97 dhe minus 93.97. Sepse merë moment dhe lartë dhe poshtë, zona e tërhequr, njerë del poshtë, njerë del lartë kur bje tërmet, nga lëkundja. Kurse kur është statik është gjithmonë, po themi, poshtë në hapësirë dhe lartë në mbështetje. Dakord?
Normalisht kjo lloj diagrame ju duhet pasaj që këtu e fillojmë në semestrin e dytë, marrim këtë dhe bëjmë armimin. Këtu programi ju jep dhe këtë armimin, ju mos e shikoni këtë, nuk ju duhet fare ky armimi që je programi, e madje është i gabuar. Në semestrin e dytë do mësojmë se si bëhet tamam. Ky është i gabuar që je programi vet. Rregullohen ca parametra dhe del armimi që duhet. Pastaj ne kalojmë dhe bëjmë në revit armimin atje, nuk merremi me armimin e kësaj. Këtu tani keni dhe llogaritjet. Ja llogaritjet çka bër programi për këtë trarin. Mirë, këto nxirini në Word ju, që ti keni. Dhe gjithë këto janë kalkulimet vetëm për një tra. Ju do bëni detyrën e dytë, do shikoni, do i bëni me dorë të sësaj lodhshme, është i bëni me dorë, do më thënë. Dhe ja ku ju jep dhe epjurat. Epjurat, madhe ju jep dhe epjurën nga sizmika. Ne do bëjmë vetëm epjurën nga ngarkesa statike. Të gjitha këto janë logaritje, do më thënë, këto tabela kanë formula, brënda që nxirin logaritje të momenteve dhe të forcës prerëse. Mirë, këtu mbaron, do më thënë, pjesa e dytë e logaritjes që keni ju për strukturën. Pra deri këtu do e çoni juve atë vilën tuaj. Dhe normalisht duhet t'i shfrytëzoni këto ditë tani që keni kohë. Dhe pas një dy javësh do bëjmë një tip kontrolli. Mirë? Pas një dy javësh. Javën tjetër do vini t'ju caktoj unë cilin tra do keni për të logaritur. Kështu siç e bëra unë sot. Deri te ky hapi fundit e çoni juve që sot strukturën. Dhe ju ngelet vetëm ky hapi fundit që ju tregova në këtë momentin e detajuar të trarit. Mirë. Dhe kjo do jetë pjesë e relacionit. Po të mbani mend. Po të mbani mend tek ai leksioni i parë juve, unë ju kam thënë që projekti ka një relacion arkitektonik me përshkrime, me vendin, me katet, me pozicionimin, me këto ka dhe i relacion konstruktiv. Ky ishte relacioni konstruktiv. Mirë. Mbase ju tregoj edhe një model nga studentët vjetë si e kanë bërë, që ta shikoni pak atë modelin. Dhe normalisht mblidhen këto të dyja, bëhet digitalizimi i projektit që keni bërë me dorë, shtohen ato 2-3 fletët e tjera që unë ja u kam hedhur dhe bëhet gati pasaj për dorëzimin final. Ka dhe një hap të fundit janë nxjerrjet e volumetrive dhe preventivat të projekt zbatimi. Do e trajtojmë ne këtë në një leksion tjetër. Mirë? Po ti zdurove edhe 5 minuta apo? Po. Profesor. Hë. Pas 2 javësh kemi test. Jo. Doni juve në një kolegium? Do bëjmë kolegium. Do një kolegium? Kush do kolegium? Jo, për nuk duam. I bërë unë atyre të ingjineris, i bërë një kolegium, dollën cop-cop. Nga 0.5 pik morën, nga 5 pik që kësha e. Na lini të pakën pas kushimeve të vitit të ri. Ja të shikojmë, si do jetësim. Mirë, në i pyet e keni ju grupi online, ju prisni, ja? Në i pyet e keni më? Edhe një këshu komunikim, jam sa që i kanë edhur ato me foto, ato leksionet. Hidhin i një PDF, se e do 7 orë të apër shdo foto e ti kontrolosh. Në i PDF hidhin i ato, mirë. Jam sa më kanë kënaqur, kanë bërë punë shumë të mirë. Jam sa pasaj që kotë që e kanë edhur, më mirë mos të këshin edhur. Edhe juve grupi, nëse ka ndonjë që i ka të ndara me fletë ato, bashkojni në një PDF dhe më nisni. Mirë. Me grupin online kaq kisha unë. Vazhdoni tani me programin, kush do bëj konsult? Kush do bëj konsult filloi nga puna. Mirë, mos rini kot këtë ditë. Është punë kjo e madhe që do ko. Programin e keni instaluar juve online? Jo. Okay. O kishim një pyetje për ti hedhur projektin në AutoCAD që na e kërkuat. Është për tani afër. Për në fund fare është. Por mos i lini gjërat më në fund, se nga eksperjenca këta që i lëm për në fund ta dështojnë, nuk arrin do ta mbrojnë projektin. Ne kemi hedhur. Kush e ka hedhur është mirë. Domethënë bëjni gjërat në kohë. Për shkak të morëm këtë gjë sot. Bëjni 70% të kësaj deri javën tjetër. Po i lat për në fund do ju mblidhen, madje ju mblidhen edhe një 7 lëndë të tjera. 12 lëndë sa keni ju edhe hajde t'ja dalësh pasaj në fund. Bëjni në kohë. Programi që na treguat sot. Po pra, te ky programi ju kam shkruar në emailun. Juve në klas, çka keni më prisni? Të komunikoj pak me këta unë. Çka kemë? Çfarë po më thoshit grupi